Përshëndetje, miqtë e emisionit e Diela Vlen dhe ju shikues të ATV-s. Jam shumë e lumtur që po takohemi bashkë edhe këtë të diel e bashkë po e nisim edhe vitin që sa po ka trokitur. Gëzuar ky vit i ri me urimet më të mira për ju dhe familje tuaja. Shëndeti dhe dashuria të mbizotroj në çdo shtëpi. Tiruani kujtimet nga viti që lam pas, normalisht, e t'i këzoheni çdo dite të re. E nisim me muzikë nga tre vëllezrit Fanaj dhe grupin e tyre String String, të cilët do t'i kemi mysafir në pjesën e parë të emisionit. Faleminderit shumë që keni gjetur kohë të vini sot dhe të festoni bashkë me Diela Vlen. Faleminderit. Është gjithmonë kënaqësi. Kënaqësi, faleminderit juve për ftesën. Faleminderit që e zbukuruat e nisët me hare dhe vallëzim të bukur, që unë kisha shumë qef më ardhe dhe mu bo pjesë e performancës t'juj për me vallëzu, po fatkeqësisht nuk doja, sepse këto gjirime do transmitohen gjatë gjithë vitit edhe gjatë gjithë vitit me dojlën aty. Mjafton kaq. Festa edhe kënga, valja do të vazhdoj pra shikues të dashur për 3 orë, sa do të jemi bashkë, do të cilim ngrohtësi, por edhe shumë atmosfera, ashtu si që nisëm. Kur jemi të atmosfera, në pjesën e dytë të ftuar kemi një nga këngëtarët më të pëlqyer dhe më të dashur për publikun. Pa dyshim, as performancat e orkestrës së ATV-s dhe zëri e Nildës nuk do të mungoj as sot. Ashtu si që zdo të mungojnë as rubrikat realizuara në teren nga gazetarët e emisionit e Diela Vlen, ndërsa unë, me zi po pres të zhvendosem tek cufa, ku po na pret dhe të shos se çfarë recete ka bër ai sot. Duhet me shku te cufa, sepse cufa është ka njëherë si fëmia dhe idhnohet. Pastaj kalëm në një intervist pak më të gjatë me String String që kam derin ta kem sot këtu në studio. Çfarë qetësie! Valla vlerë. Une, qëre cufa, gjithë kur është qëtësi, është tu e bo një shërë. Dine, do me thonë, cufa e ka përfundu vitin me shere edhe e nisi edhe penisi me shere. Me shere. Urime kejtëve, 2023-ta, bashkë me mu, me vlerën, me kejtë ata që përna shikojnë. Une, para se me nisë kejtë recetën e vitin, e qaj të hongë, Rodjoll? I përgjita dhe ve me këpurda se fort kesh unë të vlerë. Edhe zdeshta me mshef, kështu që pelu njëra tani e vazhdoj ndërko. Unë menova që cufa ka ndryshu këtë vit, ose do të ndryshoj. Njëtë se kohova. Me gjithë tentativat e mija, që me i thonë cuf, të lutë nabre, cuf, cuf, cuf. Kështu e vlerë? Kush hanë për veti qaj që ka, thonë? A qaj që dërë me gatu. Okej, cuf. Që që kalove natën e vitit 3? Natën e vitit 3, jashtë zakonisht bukur vlerë me një qlodhje kështë, me një relaksim të për të ma, sepse 2022-ta për mu ishte një vetë shumë i sukseshëm, si në punë, si në organizim të maratonës që ishte më babadina që u bua dhe lajmë në mediat botnore, edhe normal që me atë energjin du me kursy hala, me vazhdu 2023-ën, hala me... Ani, pusho muajnë janar. Muajnë janar, deri ka gjysa, po, deri ka gjysa, po me nej, ndështa pak, me abu o vetën dhe një skijemë ose diqka. Nuk e dija ju duket krejtve, a vetëm mu, që muaj janar zgjatë shumë. Zgjatë 3 muaj. Muaj e maj goti vitit. Po, me emisionin e Diela Vlen, edhe me programet o atë vës, nuk e besoj, e shkurtojmë. Okej, cuf, une ty të pyta se si ka qenë viti 2022, do është ta me kalu ma shpejt. Okej, po, tash është me rëndësi me ditë se qëfar presim në vitin 2023? Qëka presim, unë personalisht menej me prit ma shumë shëndet, begati... Se si e konë mira? Jo, po menej... Me vazhdu me pas shëndet? Me vazhdu, po me pas shëndetin edhe... Na prit një vit plet begati e plet hari. Okej, cuf, kjo është edhe pytja që kemi bërë qytetarve, se si do të presin, fakt, si e presin vitin 2023, të shumë se si përgjigjën ata, këthemi me String String, që me zi po pres të bëj një intervjist me ta, sepse janë dekori mëj bukur që e kam në këtë emision festiv, në emisionin e partë të vitit 2023. Qëndroni me ne! Jam pa
pas dhe një vit, kështu duke nisur një vit të ri, por çfarë i ka munguar qytetarëve dhe çka presin nga 2023-ta, e kuptojmë me përgjigjet e tyre. Çka presni për vitin 2023? Krejt mirat. Krejt mirat. A ke pas diçka që në vitin e 2022 nuk e mujt me realizu që pret 2023-ën me realizu? Sa nuk leo për nisë, krejt i realizoj sëmë. Krejt mirë nga sëmë. Besh kusë, po kemi me shpëzu e bolë. A kështë dosh në vitin 2023 me gjithë pa ko më shumë? Unë e kështë dosh më këthuj me rënu këto. Vitin, me jetu a nuk jeni këto? Jo. E në vitin 2023, a mujna vetë pritë të me jetu? Kismet. Besh ja i me shnash. Sikur 2022, që është njëjtë. Po çka kishe dosh me ndryshu prej vitit 2022 që me ndodh 2023? Po me ndryshu kur gjithë, vetë çka atë vinë. Diçka ma mirë. Mirë bollër, dhe sa dhe ma mirë të bëhët. Me pas shëndet, edhe këto Kosovë më kanë me shku pak ma mirë. Po çka jo pengon diçka në Kosovë që në ashta 2022 e nuk e ka pas, e presin që në 2023 me realizu? Shka pengon në Kosovë? Rryma. Që nalet? Po. E kështë dhe është 2023 e mësë nalë? Po, po. Ola, së prazi qa, më vonë njej që të ka me shku. Së besaj që ka më ndryshu di qa, me shakë se e po shjetë. Po, a ki di qka që në 2022 nuk e mujt me realizu që pret 2023 me përfundu? Ko, po, së besaj që problem. Se po shkëm si njejt, gjdo vjetë, që të të mojt. Ta rrëq ma kesh, ta shë, bile, që të paksu, ta shë viti i kalum, edhe që këtë vetë edhe ma kezë sa 2 vjetë e kalumë, një në komë. Veç po shkëm pa punësi e sene, veç po rritë, kështë gjithë besej që ka me posë një farë ndryshime. Që ka presni prej vitit 2023? Kur gjë e që edhe ma zisë si vjetë. Po që ka posë keqë? Kur gjë s'ka posë heqë 2022 dështim të talë edhe 2023 ka me konë dhe mba keqë. Po ku për dini, lëtë në përmirë me le? Po s'ki që më lutë për një se për shumë sanët. Rinia po ikë në gjithë ditë, ju në mejtë veç penzionera dhe mos s'ko. Qa kishë ndryshu një sanë, diqka që nuk ka posë në 2022 e që kishë edosh më e konë në 2023-ën? Veç me investu pak punësem, më qelë fabrika më shumë, më smi i krinia, më i rritë pak pogat, rrugat. Qa presi prej vitit 2023? Prej të ma mirë diqka, shola bot ma mirë, cërë pënerë, pa punësi pak e mollë, po qa me bo. Po a keni diqka që në vitin 2022 nuk keni mujtë me përfundu e presi me realizu vitin 2023? Jo, për momentin s'këna posë realizime diqka. Na falni. E qa presin e diqka ma mirë për vitin? Pa presin punse, ma përshet rritë për na ikon, tanë që shtu, është ta bot ma mirë të, që ta presin ma mirë. Për vitin 2023, vetëm shnetë, suksese, po ashtu edhe pore i sholla sa ma shumë. Edhe pse s'po e kumë për të veç, ma shumë ma mirë. Qa t'ka mungu diqka që të vetë, që pret me realizu vitin 2023? S'po di qa me thënë. Ka mungu në ashta familjarë që s'ka nërët për jashtet kejtë, shpresaj që qëtë vetë... Mu bashku? Qëtë vetë mu bashku krejtë. A i kështë thonë që mu këthi në Kosovë? Po, gjatë qysh, se ka mu bu mirë i shala dikurë. Ta në të mirët. A ke pas diqka që në vitin 2022 nuk e mujtë me realizu që pretë me përfundu vitin 2023? Po, i kom realizu, penzioner jam mëne. Po, diqka që ju ka mungu vitin 2022? Asë gjësë më ka mungu. E që pretë prej vitin 2023? Prezë vetëm të mira. Bëlla ma shumë më zhillim ekonomik. Për parem, ndryshem dhe onë shëndetësi, ndryshem në arsim. Shëndet, lumëturi, harmoni, e shala për krejt shqiptarët mire më mirë. A ka pas diqka që ka mungu këtë vetë, e ta shpretnit që në 2023 me realizu ose me plotësu që ato? Jo. Ka qenë mirë, si për gjdo shqiptarë dhe për ne, ne sjetojmë këtu, por me shprejsë me ndojmë të këthehem. A ju, a mujna ju pritë 2023 në më këthu këto? Amen, ishala bot, ku më këmë të shnafë kam bot, një janë për shpijat të vetë, të kanë dojnë, ne jemi me të shbesh, po mirë, po pa ju ga për capet, pa vendinë gjithë s'ko gjahë, vendinë gjahë gjumë në... Qka ju bon atje dhe qka... Fmit, fmit në majnë se i kemi atje, kështu që Na... E për qka ishi këthyt këto që ju mungon diqka? Vendlinja, vendlinja. Në mungon jo, vendlinja, jemi linj, jemi rritë këtu, mirë po kemi shumë vite jashtë Kosovës. Qka pret prej vitit 2023? Valoj prej se na i ndryshim pak matë migire, na i pun matë migire, mës me na i krinia se na i kën krejte. Po ju si po pa dimra, qa i premtoni fmive për vitin 2023?
Valo, veç e dërëshirojmë fatë dhe lëmëtëri njete, dërsa në s'kem që amin premtue. Po, për juve që shka qenë? Njëjtë, qështë takë. Po, a ka diçka që ju ka mungu vitin 2022 e që pretni tash me realizu këtë vetë? Valo, be, shumë kena kërkesa, shumë kena sene. Po, që njove që uve? Po, një më hikë, një është një shola hikë që kjo varfni, pak se në ka kaplu këtë publin, shiko. Kemi parë bashkë pyetjen që ua kemi bërë qytetarëve, u përgjigjën në mënyrë mjaft interesante, pastaj në fakt kemi dëgjuar edhe muzikë nga String String, dhe tashmë jemi këtu në këtë tavolinë të dekoruar jashtëzakonisht bukur nga Gashani Events. Faleminderit shumë për kujdesin, dhe kemi këtu vëllezrit me të cilët e nisim festën sot, emisionin e parë të vitit 2023 të Djela Vlen. Festimi, Florini edhe Ferdi, mirë se erdhët në Djela Vlen, ta shtu pak ma zyrtarisht, a? Faleminderit Leo, mirë se ju gjejmë. Si e patët ditën e djeshme, 31 vjetorin? Ha, që të letja fillon, Florini. 31 vjetori, zakonisht, po gjitho vjetë ka qenë këtu i ngarku me performanca, po e kemi bo një varë zakoni që disa vitet fundit që mra mje mo mështë performojmë, për shak se përdojmë edhe na me qenë në ambjente familjare, me najtë shpi. Mirë, po ditën kemi pas angazhime, kemi kryu ato që kemi pas, dhe pas taj më ramje ka qenë mirë, na ka mungu ambjente kështu familjarë, se thuja se gjitho fest, po jemi dika në ndë një event, e kësa i radhe ke mirë. Ke pak ma pushushëm. Po ju pret ma dhej prej sotit ose nesër, ju pret një ngarkese madhe. Ju gjatë gjithë vitit jeni shumë aktiv. Edhe, do me thonë, besoj edhe kjo vit ka qenë i njejti për juve. A vëstim? Po, është faktikisht i njejt, thuaj se edhe me shtesa ma shumë. Do me thonë, ne jemi një bendi cili nuk performon vetëm gjatë sezoneve, por performansa jenë është konstante, do me thonë, nuk ka ndërprerje, kuptohet varsisht prej lojit të eventeve. Por si bend jemi non-stop të prezent në lokalit e Prishtinës ma shumë, po edhe qyteteve tjera, varsisht se që kemi agendën edhe kohën, edhe në diaspor jemi prezent, edhe përna pëlqen që edhe diaspora për e para pëlqen këtë loj muzike, ose këtë loj stilit të performansës, sepse pa ka shumë të njëjtë atë kangë silin e repertuarin e bendeve, këngtarve. Por mënyra se si e sil një jo është pak më ndryshe dhe më veçanë. Performansa, mënyra e performansës, lidhja e këngëve. Janë edhe disa këngët më të veçuara, për shembull, që ne i performojmë, besoj që edhe bendit tjera i kanë të vetat, por që ajo është karakteristikë e bendit tonë, që mundohemi me i risjell këngët të cilat ndoshta me kohë janë haruar, edhe kuptohet që vinë me një verzion shumë moderne dhe shumë bukur, shumë andryshe. Ne kemi atë përparësi që mundëmi edhe në stilet të ndryshme muzikore me i rikëthy, edhe me i kombinu, dhe që kjo është një veçorie mirë e bendit, edhe për pëlqehet, edhe për atë arsye po kemi edhe shumë angazhime gjatë vitit. Edhe për atë arsye jeni këtu me mua sot, faleminderit shumë. Ferdin e kemi lënë pak mrapa, Ferdi është bateristi, po edhe më duket i mbush baterit e grupit, a? Ta shtregoni e ju të vërtitën, nëse është qashtu a ju. Po, në fakt jam violinist. Po, kështu luj në grup, të më tonë luj baterit, ose tupanat, është varsisht pe termin që po përdoret, më s'ke që kuptohet me bateri. Po. Dhe me thonë, aje që i mbush baterit, kësha tonë është ma shumë festimi. Festime është motori i grupit, a? Në të në angrej me të parat. Unë kom të gjuhë që Florini është, ndoshta më shumë ju jep mundësi edhe ka dëshirë me performu në gjuhën spanjolla, sepse performonja, po. Këtë valzën. Po, e, këtu në fund e pa ta një surprizmi, a boj, me boni valzim kështu, interesant. Edhe pëso nësë jo me valzim kërkahet. Po, ajo zhandri i muzikës latine, ose stileve latin, në më tonë,
normal, nuk është shumë e përhapur te na tek bendet, por janë disa bendet që performojnë nga pak, edhe ne jemi kështu që e kultivojmë, edhe performojmë edhe muzikë latine, disa nga to, kuptohet, prapë se prapë jemi shqiptarë dhe përfundim duhet Shqipja të dominoj. Po, unë them se detyra e një artisti është që të edukoj publikun, me thonë në kuptimin e mirë të edukoj. Do të të sjell një risi, të sjell diçka interesante, diçka jo të zakonshme që ndigjohet non-stop, edhe për atë arsye pastaj ne edhe drejtojmë edhe nga stile tjera muzikore, ne përndryshe performojmë edhe muzikë filmi. Do të thonë, kjo është edhe një veçori e bendit, që kemi edhe muzikë instrumentale edhe vokale, pra me violin, me gitar, kombasko dhe ferdi në vend të tupanave, e zavendëson me violin edhe bojmë si një trio, muzikë të, për shembull, nga kompozitor të mëdhaj, Ennio Morricone, të tjerë, që i ndëgjojmë në për filma. Edhe ajo pëlqejt, edhe ajo nga publiku, kuptohet, dhe me thonë, mundohemi me i marë gjithmonë gjërat më të mira, më me vlerë, edhe ti mirë mbajmë ato. Si ja dilni, sepse ju jeni aktiv edhe në Filharmoninë e Kosovës? Po, është shumë shtirë, me kohë. Do më thonë, koha është shumë e çmuar, do më thonë, edhe është pak problem se ndonjëherë po na ndeshën datat e njëjta me performancat e filharmonisë dhe performancat private. E aty më sa një sikleti të one. Zakonisht po duhet me gjetë. Barrat mbetet ty po më duket. Po, po edhe neve, se edhe na më simtan në shkollën e muzikës, po, tenkja koha në Prishtinë. Deshta medale dha aty. Po, po. Është pak ajo pengesa kur zakonisht... Tash më zua ankori se jena në pushime në dimërore, a? Po, shpar pushime sa ditë, 5 ditë për nalojnë. Po ka pushime. Na edhe mjek kujdestar nuk po pushojnë. Jo, asë njëre, sepse kjo është Kosova. Edhe në fakt, nuk e di, keni pasur vonesa, fillimi i vitit shkollor ka fillu pak më vonë edhe po. Sigurisht pasojat vinë më pas. Pra. Së përdu me i ka arsime, asë me përmeni, hecë, zanë, hecë, këshia, hecë, kur gjo hecë. Po pushojmë dhe ditë. Jo, po pushojmë disa ditë, edhe shpresojmë ta kemi një vit sa ma të mbarë edhe të bukur bashkë. Okej, okay, diçka nga performancat e tuaja që më kalën për shtypje është shumë se ju jeni të gjithanë shumë. Më thënë, i përshtateni muzikës të mirë, kudo. Më thënë, si në gjuhë të huaja pastaj, angleze, italiane, spanjole, që e përmendëm. Sa e keni të vështirë, dhe më thënë, me pasonu repertuarin e se cilit vend, për shambull që juve ju pëlqen? Që po flasë edhe unë e prapë, se mas shuni edhe ai që i performoj në tekst. Po. Se këta janë pjesa instrumentale, ritmike dhe harmonike. Për mu, ndoshta pse, aje vjen pak edhe me natyrë, duhet të kesh pak dhunti në gjuhë. Nëse tash ne jemi rrit me 4 gjuhë, i dim perfekt shtu, shkrim, lexim, gjitha. Por edhe frangjishtja, kuptohet që është gjuhë botërore dhe na pëlqen shumë, italishtja, spanjishtja. Kto janë diçka që na rrethojnë. Si në për filma, si në për muzikë, shembull artistat e mëdha italian ose spanjoll ose jo vetëm spanjoll, por që flasin në gjuhën spanjolle, do të thonë latinoamerikan. Ato kanë influencë te na. Edhe kuptohet që gjërat më të mira ne mundohemi me i nxjerr edhe ndonjëherë nëse nuk e kuptoj se rrokjet e fjalëve se ku vendosen, kuptohet. Tash është shumë lehtë. Po sepse i dëgjon. Para luftës s'kena pas mundësi, tash është YouTube-i i dëgjon edhe i adapton. Por kuptohet se duhet të kesh dhunti edhe pasion për gjuhë. Se për ndryshe del pak falco. E për mu, ose për ne, nuk guxojmë me dal falco, asesi. Në më thonë, o e bojmë mirë, o e bojmë original, që dikush kush i mbyllë sytë, mos me vrejtë se qëfar komësi është kjo qipe këndu. Po në fakt, a është vështirë me këndu kongë frenge, sepse frangjishtja është një gjuhë këgja e vështirë. Është e vështirë, por mua më pëlqen edhe une nuk e kom vështirë. Në më thonë, në kupto, duhet të me punu në atë drejtim, në më thonë, me ndigju, me ledzu, edhe ajo flen pastaj, edhe nuk e kom vështërsi. Do të thonë, mundohem mos me u dallu nga një tazom, një frankofon që flet ashtu, edhe me qenë sa më original. Ka raste kur më mirë tingëllojnë këngë
Frangisht e spanisht se shqip. Ko. Vërsi se sa i di kongën natin me ritëm me rokje. Po, dhe më thënë, kjo është e jashtë zakonshme kur një artist mundet me performu në shumë gjuhë edhe i përshtatet, dhe më thënë, asaj muzikët njëtë. Jo me sigurt që nëse francezët në dëgjojnë kongët e juja, sepse ju kam rastisur t'ju dëgjojnë në përmbrëmje të ndryshme, do të befasohen nga theksi edhe nga performanca. A ju kanë dëgju? Kanë ndodhë në disa evente, kemi veçoria e bendit nga ka drejtu edhe në qiftet mikse. Në thonë, kemi pas qifte që ose nusja ose dhandri kanë qenë komësie tjetër, italiane, spanjole, edhe ata e më fascinu, kanë thonë që nuk po dalon asë gjë nga një spanjol ose italian, në thonë. Po kuptohet, ajo është teksti mësohet edhe flen. A ty për aty? Se me po me janis me hillu gav me foj. Me po me shku në Francë. Atër e kvejna. Ma mirë mës me folet. Me po me shku në Zvicër, me po mës me ditë shqip, me të shpyk. Është shqip, krejtë flasim. Është gjuha ta zyrtore, na e këna mështë. Është interesant, shumë mirë kanë dëpërtu, edhe ku do që përshkën, ndashe post, markete, nëse në diqka janis, edhe në munal. Si do mos në shqipset e dyqaneve, janë gjithë shqiptarë. Shvizoj rasin me përshëndet krejtë diasporën, që po na për cilin, shumica për tyre kanë ardhë në Kosovë, i kemi këto, sepse duket nga fluksi njerëzve që e kemi në për qytete dhe në për shesh, kështu që ata janë për kraja jonë më e madhe, edhe këtë vit shpresoj që t'ju kemi ofër, edhe t'ju kemi me shëndet të mirë. Se kalova pak nostalgjia. Sa t'i kaloti. Po, u vona pak nostalgjike. Okej, ne kemi paramendu që ti bëni disa pytje në sfidën e qifteve, që janë, du me thonë, përfshihen motër vla, dy vlezër, anon bi, ose bab qik. Du me thonë, thjesht është një raport familjar ose shoqëror i ngushtë, që duhet ta njëni njëni tjetërin. I keni nga 10 pytje në këto vazët këto, edhe kisha pas dëshirë me abonja një tjetërit pytjet. E, Florinin, e kom këtu në kraun tim të djath, besa bes, Florin. Besa bes. Me më tregu nëse po e thonjë të vërtetë nëse jo. Kri. Nëse është nevoja, me i qitë në ran, i qizim edhe në ran. Po, kjo Zvicra, neutral. Neutral, po. Ose Zvicra, ose që shdojmë na, bojmë tash, mirëm i vesh na. Florinin e kom bashkë prezentus që to. O, kri, kush për e kush për e filan? Të këshyrim respektin. Hajde, Ferdi. A do të me përzi, jo? Qysh dush, ti kemi bo që ato pytje, ti ndash përzi, ndash mos i përzi. iPhone 13. Cilë është talenti im i fshehur. Ha? Hajde, të regona. Talenti i Ferdit, i fshehur. I fshehur, po. Talenti ti i fshehur është për me të shku në nerva. Qa ndodhe, Florent? Nuk është e vërtet, sepse nuk është e fshehur. Ha? Êshtë ashtë i shore. Ja, atë e nëse flasim për talent, qëtu, talenti i fshehur i ti mund të jetë, më një i kondës për njësa. Valzimi, në ofert? Kush? A du të mu përzizuna, po? Valzimi jo, valzimi nuk e ka talent, e kam su qëta shkove të fundit, ka qenë anti kështu valzimeve, por talent mund të aketë... Ama të më sheft, po thot, ashtë diçka që s'ka kalëzu, po te ke vrej. Te ke vrej që... Unë e pe vrej. Ko talent në qatë. Ajde, që pe thot, nga tem, ose... Në vozitje. Në vozitje? Ko talent në vozitje të veturës. Ashtë e vërtet? Po dhe? Ashtë e vërtet, më të një që për njërësan që aty. Ti përgjizhu, që shpë da unë tani thoma, ashtë e vërtet, ajo. Po... Ashtë... Më ka vlerësu thuj që ashtu pe apranoj, si vlo. Që ashtu po më vlerësoj, nuk e di, mundohë më konë sa maj kujdeshëm, mi respektu regullat edhe falë zotit nuk kam pas aksidentë, shpresej që mështë kemë, është një... është një dhunti, një talent që... Në të në një... Po, dëshmi që... Mendoj që je i kujdeshëm, pastaj rrëdhimisht vinë krejtë. Okej, mirë që e keni Ferdin vlo edhe kujdeset edhe për juve, shtu që jemi okej. Cili është shyhreti i shpis? Ose kush është shyhreti i shpis? Hajde. Të thonë unë e kjo. Ma i vogli i gjithmonë është. Salsa. Shyhreti i shpis, po tash po edhe që janë i vogli, që në kardë së voni në familje. Edhe ajo është, po nuk e di, kësha thonë princi, më thonë nipi,
Që e dita, djali jem dhe. Po, e shyretin... Oke, okay, përshëndesim, princi, shyretin e shtëpis. Shyretin. Princ, ajo është shyreti, po është edhe kundër taj shyretit, është edhe ka njerë problemi i shpis. Kuto? Ato janë të mira. Vin, pako. Mirë se vin edhe ato, kur është shyret nuk doken kur gjo ato tjerat. Oke, okay, kush e pat radhen tash? Tash, unë. Cili është më i mirë në pazare? Në pazare, nëse është mendimi ose shitblerje në shta. Shitblerjes ose pazar bërjes, kështu me bu pazar. Pak ma biznesmen, kush është prej juve treve? Pak ma biznesmen, a prej njëve të treve? Po dhe? Apo prej juve dyve, më falj, më falj, më falj. Prej njëve dyve, unë jam. Ti je ma biznesmen, a? Unë jam ma... I numërën paret ma shpejt. Nështë ta ma... Që, kur po thëmë biznismen, jo në atë kuptimin e biznismen, po kam ma shumë eksperiencë, do shta, se unë gjithmonë mirëm me njerëzit, se më thonë, saj për këtë aspektit organizativ, në biseda, në këto gjona. Do me thonë, je përveç vokalist, je edhe menager i ekipit, i grupit? Menager, po edhe këta mirën, me më thonë, me për shambull, kur dikush lemro të Florini ose të Ferdi, edhe këta bisedojnë, edhe... Por diçi e menaxhojm një vetën, domethënë si band. Po shumica ndoshta për shkak që unë kam një shoqëni më të gjatë, ndoshta drejton te unë. E unë më vjen më shpesh, edhe çajo eksperjenca e bën që po kuptohet këto nuk i bojmë në kogret. Për shembull, nëse e keni një vetur ose një kar, po flas kështu thjesht. Një ofertë, një festim. Do me thonë, cili e shetë ma shpejt, cili ka aftësi në qëtë aspekt me boshit blerje ma shpejt, me konë pak ma i gjenë shumë? Qërë, në qëtë aftësi, kjo është, se në blerje për shembul, unë edhe konsultona me këto. Se kjo s'di, ndoshta është ma interesum, hinë i gjenë gjanat, edhe për shembul, mund vynë një mikrofon, kamerë, diqka, unë e pritoj. Në më thonë, me hi, tash me kërku, s'kom ko... Qa t'y ke, se me dhera ma në fund. Kjo, veç më bon që. Për 30 sekunda që më bon që, apo do në qëto me ble i gjenë. Me thonë është ma i gjenë shumë. Po, është. Pytja tjetër, festim? Hajde t'i bujmë pak ma intenzive, pak ma shpe. Cilin nga ne është më dorë shtrenguar, ma cicijash? Hajde që të florim. Ti e dushë më kallë du drejtë. Hajde, fërdi ju. A të thojmë kështo për njerë të dytë? Ha? Më do këtë të thojmë njëjtë. Besim t'i prit, nështë a kjo botë me mukë. Jo, s'ka. Kjo dhja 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 të reshtë. Kush është ma cicijash? Dorë shtrëngut. Më varet për qëka? Dorën që e ka ma shtrëngu me atë. Po, ti bagi e shtrëngon dorën. Po, dhe... Së është që se shtrëngon. E u kuptu, po më ndoket. Qen, jo. Okej, e kuptu më tash. Hajde, pytja tjetër? Hajde, pak ma gjallë, mëre. Hajde, ma gjallë, hajde, prisht. Cilin nga ne nuk i mban sekretet? Ha, i qatë këtë. Kush është prej juve dy veçaj që fletë, nuk i mban sekretet, nuk i rinë në barkë, kur qo? Une jëmë ma i hapun, kjo është ma... Po ma mirë mëra është, se veç pak, ka dole, ma mirë është mi majtë sekretet. Sekretet është për mu majtë. Po dhe? Kur i thu dikujna, a është është të përde? A më majtë më sheftë? Se ta është nga dalë dole, pëdu me shku kënej. Po... Me anu ka ferdi. Ashtë varë të qëfar sekreti është, të kuptohet e... Po, po. Nëse është sekreti muzikor, diqka me asi, kjo ma shumë... Ashtë dhe po djetë me qafë fjallat tash, përse, po politikanti tash. Ti i lugave, s'po mirëna me politikë. Okej, mësuar si e to. Kush e patë radhen? Kush ka gënjërë më shumë kër ka qenë fëmi? A unë a kjo? Shqyrë që si jom loj. Shqyrë që si jom loj. Po, të rega jo. Ti ka të zënë, po, ti edhe ti e loj, që që mështë tani? Tash, fëmiri... Unë shmi me thonë se... Kur unë më konë fëmi, kjo konë kërka heshë. Unë nuk konë eksistu. Se na kemi 10 vjetë diferencë. Hajde që, kjo pytje metët që shtu nga të regonë Hajde, Florin. Hajde, Florin. Hajtë, unë e pimbroj dy vlazën të mi, për thamone, që për marë unë e kire të barë. Ti e pak ma mashtrus, a? Kom qenë si fmi. Kje qenë? Për shembol, kom marë nëj nisha dësh, kom thonë 3-4. E ma ndekje përmirësu, ma zëtë jo. Tani kom bo 5. Okej, kush e pat radhen? Hajde, Ferdi. Si është më romantik?
Festimi se u myt, po mënoj me të zemra. Ja, ajo ke, kështu se u lidhke me tekstin e kongve. Po, po, e di, po, po, e i gare. Edhe pak, që thojnë me përqu dashuri në publik edhe në njerëzim, se për hating e për hejtira ko plët, po dashni s'po ko. Dashni jo vetëm asi dashni e intime, po dashni në përgjithsi. Në përgjithsi. A për ndyshe, Ferdina u ka bo romantik, ma romantik qëtash, kohë, dhe më thonë, kohëve të fundit. E du të me pyte bashkëshortën tem, a jem romantik. E, une, po, kështu që shtë shohë, që të shohë une prej këndit, pe qëti këndit. Prej këndë vështrimit, jo. Edhe unë e sho, ka njerë e dalë në dritore, e sho sa romantik është. Po. Mërë një mësim pak prej Ferdit. E përshëndizim bashkëshortën e Ferdit, që thashtu. Me do lullje, me do dhurata, me do sene. Kuptohet është. Bravo, mi do artë rëkitje për Ferdit, se unë e u të gjutna. Krejt ka me nëmona, të kritë regjia. Ka njerë që shëndzohë kështu, atin rasisht të në telefon kur të folë me to, atin do zemra të mdoja, atin që shdel Viberi ose Whatsappi. Ashtë të gjelozu. Ashtë të dhe zemra aty, atin e kisa, ato, rasisht. Private, në të private zbonë mi kësi, për nesë. Nalën e ta pyes një pyesje. Një pyesje, okej. O, zët, qa ke bo, qëfar pytje. Kemi në ashtimu për loqë, tash mu fjallos. Cili jemi më profesionist në muzikë? Hajde. A, që kjo ke shumë eron. Kush du të me thonë të... Ty e dush më përgjithë, ty më është me thonë edhe për vete. Po, ty nuk do me thonë tash, vishë pëse ta ka bo pytje në festime, mi thonë teje. Ty e që shumë eron. Pytje ke cili është më... Cili është më profesionist në muzikë. Profesionist. Direkt, shtu, taman. Hajde, pranu, nërsa... Bonu i sinqert... A e këshirë me letra, a pa letra, po... Ti qa po menon, këtu. Ti qa menon, a je ma profesionist se sa festime. Letrat nuk bëjt muzikë. Festimi mundet me pa zonin matë mirë, po nuk do me thonë që është nashta është ma profesionist se sa... Ndoshta kjo lunë violin ma mirë sonin, ndoshta une ma mirë se kjo... Po. Si profesionist në generala, po. Po dhe? E kemi të shtashtë. Shumë shti se për vetën unë nuk flasë, është në përgjithsi. Hajde, Florin, se po më do këtë shqyrë bre që jetë i tretit qëto. Po, lojnë mi që e ki marë se... Sa erë t'ja nisin këta me folë për kush rëma profesionist, unë e vështë tërhekna. Se? I lo këta, edhe se dy... Se ti e ma profesionist, ja. A po shë, farë modesti. Okej. Dy luftojnë i tretit. E vlerësoj shumë, du me thënë njerit e tret profesionista, nuk ka se si të dalë ndryshet, sepse edhe babaj juaj ishte profesor, në fakt tashmë është në pension, profesor Shemsedini, nëse nuk gaboj, edhe nuk e di nëse darda pik në ndarë, thojna. Qashtu është. Të dy prindë, du me thënë edhe njera nona, ka qenë, du me thënë, arsimtare muzikës, e pianos, edhe në shkollë fillore, në lëndën e muzikës, e ka ligjeru. Masa ne edhe në anën, nga anën e nanës, dhe me thonë, këtë familja, teze, dajt, gjyshi, gjyshja, këtë janë marrë me muzikë, dhe me thonë, shtu me gjenerata... Familja artistësh, dhe me thonë, në përgjësi. Po, gjenerata e tretë, shtu që miremi me muzikë në mënyrë profesioniste, dhe me thonë, kuptohet edhe babi, është ndër klarinetist i pari diplomuar në Kosovë, se në atë kohë, a i kam baru studimet në Bosnjë-Hercegovinë, dhe me thonë, në Sarajevë dhe në Zenicë, edhe atëhere ka qenë në të parë, më thonë që ka diplomu edhe ka arë si klientisti diplomuar. Edhe ka ligjeru shumë vite në Fakultetin e Arteve në Prishtinë, ku tash unë e ligjeroj si profesori violinës. Pon. Kështu që pëllu ti dardha në rëdardhë, tash edhe gjenata të reja besoj, ishala, se nuk do të thotë gjithmonë, se vrejt kjo edhe nga kolegë ose profesionist tjerë ku... Që mund të ndroj t'i kur, por që ju e keni mbajtur... Ne e kemi mbajt. E keni mbajt edhe duket nga performanta, nga gjitha jo që foljëm. Po më starojmë edhe një vla që e kema i ka qenë muzikë, dhe më tonë, po ka vazhdo me në drejtim tjetër, dhe më tonë që e thatë jo me... Dojë mas kështu muzikë me vazhdu, a i ka zgjedhë shkencat politike, në Amerikë që e tonë... E përshëndesim, diasporën, e përmenda pak më herët, po edhe vlaun tuaj në Amerikë. Sigurisht, a i ka zgjetur një rrungë tjetër, por që besoj në karakter duhet tjeti njëjtë edhe artist në shpirta. Po, tjero. Se s'ka se si të dalë ndryshe. Okej, hajtë edhe nga një pytje. Ta këqyrim cila është pak ma interesant. Jo, e... Në vazë. Po, veç, dy jonë zgjë dhe njonën. Se s'pi bojnë krejtë. Po. Cila po të do këtë ma interesant me nga cëmu?
Hajde. Nu shtë kjo. Hajde. Pika ime më e dobë dhe më e fort. Pika më e dobët. Më e dobët. Tre, dy, një, hajtë. Pika më e dobët mundët me qenë... kokëfërcia. A pika më e fort mundët me qenë e kundër taj kokëfërcis, që i bjenë ndërshta këmgullësia, ose profesionalizmi. Dhe më thonë, kjo është ma i disciplinum, në disa gjana. Dullëm këtë dullëm, dullëm të qaj e pytje që e patë ma erë, që Ferdi është ma profesionistja, sepse disciplina kombinohet me... Që është është? Profesionalizm. Ama, po, jo, në profesionalizm duhet të ketë disciplinë. Po. E pa tjetër. Po, e kom në aspektin edhe organizativ. Po. Për shembull, kur i merë gjanat, nuk... Në rallë herë ndodhë me harru në esen, ose diçka është ma i koncentrum. Shtu që ka edhe, o të me thonë, për pikëshmërin i bërë po, një fatë forme. Po, për pikëshmëria është... Po. Këto edhe kom, në fakt e kom zhvillu, e kom su, të më thonë, pësëm kom studiu në Austri. Dhe kom jetu 10 vite edhe, dasht e pa dasht, mësosh. Më thonë, ato që po thotë, e kom zhvillu edhe, s'kom pas qare pa e bodë, më thonë, kam etë si pjesë e karakterit. Në që ka njerë është pa kokëfort, kur i thomë diqka... Një pytje zgjeve, prej të dyave, ledzoj, mu si birë pishmon më ndej. Sepse e kom edhe një diqka tjetër për fund për të tretë. Cilën? Aj që një matë letë. Cilin nga ne vonohet më shumë, po dorëzona me njerë. Ishtë. Ka nevoja? Nuk ka nevoja, mos hargjoj ma shumë kohë se... A me e komentua veç milion mesaj. Se Vonesa vjen... Pestim që e komenton se gara nuk përmirësohesh. Jo, për përmirësim... Jo, s'ka shansë. Për qeta, shapshe këta dy gjelozat. Vonesa vjen edhe prej punëve të mëdha. Në të tonë, kur je kuptohet, duhet me qenë shumë i përpekt e mu mundu mi, që thënë, me lidhë punën me punë, por kur punon shumë edhe mundet me ndodhë që ndonjere vonosh, nuk i fjallës për t'i qka, sepse mundosh mi i kapë dhe gjitha. Aja është problem, se unë e punoj në shumë venet punës. Edhe nuk mundesh me i thonë kërkujt jo, edhe pas taj vjen kjo. Ka njerë që duke... Dalon, që kjo ka njerë edhe gjithë herë dalon. Nuk është bashkë ka njerë. Gjithë me ka njerë. Hajde tash, s'ko, gjithë. Unë i kom tri fjali që kanë nga një zbrazësi edhe do të plotësohen nga të tre ju, tash i edhe ti në lojë, Dorin. Për me po, se sa mendimet e për afërta i keni si tre vëllezër? Sepse kam një është viz, gjithmonë e kam një viz. Qysh e plotësoni është njëra juj edhe sot për afërt po jeni? Do me thënë, sepse kam një viz, gjithmonë e kam një. Që? Veç më se shkru një kam një lagjës. Pak sekunda, që edhe stilo lopësa ti keni që aty. Oke. E të regon pak një farë forme. Këta mos me pa, po? A qysh? Jo, po se shojnë, ishë më stanin. Ashtu kështu nuk e shojnë. Do me thonë tema me që kanë të lidhe, po... Do me thonë me raportin e juj është kjo. Aha, në raport me një tjetër. Unë e përshuj shumë general, diçka. Po, dhe general, të këshyri mësot për afër tjeni me njëni tjetër. Dhe kam një punë, kam një vonesë, më shtu. E sepse kam një punë, kam një vonesë, pa të shpendi. E mirë ke kjo. A me shpallus? A e plecova? Po, një fjallë. Dy i ki? Njëjta. Po, dy, po më nëj... Atë njëjta, okej. Po më duke të keni vo njëjtë, krej. Ja, ja. Keni me ndu... Njejtë. Jem të e pak të diçka ka shuj tjetër. Ja, të tash më s'këqërë, më kryjë. Qa me bo? Kjo është si puna e letrave, kur t'lun diçka dhe aj t'ishe letrat, përshmi më shef. A, po në me këqërë? Jo. Kësë s'po di. Përgjigjet. Ani, mu në amelon. A, po të mu dorës dute? I bashkan gjitë është urimit këtyne. I bashkan gjitë më urimit, se... Une me u shpallon si parja? Po. Sepse kam një pun, gjithmoni kam një pun. Në më thonë qaj që e thashe dhe marat, që prej angazhimive të shumëta, gjithmonë, kur të më thirin, hajde ashe, jo, s'po mëjë se e kom një punë. Ama gjithmonë piki një punë, po gjithmonë e kom qatë punë, shtu që kjo është për momentin që ka për më rethonë mu. Edhe mande e dyta që shka?
E njëjta, sepse kam një punë, gjithmonë kam një punë. Okej, hajde. Edhe unë të njëjtën e kam shkruajtur në të dyat, po unë kam pak më ndryshe. Ëh. Sepse kam një merak, gjithmonë kam gjatë merak. Okej. E që i bjen që ky e lidhe me punë, po njëri duhet ka pak miqyre të qefet e veta, merak. Qefe, qefe, kjo dy një. A e dini që është konë prafërsisht kjo? Qysh? Për çfarë se... Sepse kam një vëlla, gjithmonë kam një mik. Me kallëzu harmoni dhe dashni në familje. Do të thash që është me raportin e juj. Jo, unë, adin, nuk i dija unë dë gjupë, unë e thash vishë mu se bëni kam një vëlla. Kjo e tha. A po, po e ke thonë, e ke thonë, veç që prafërsisht kjo është. Sepse kam një vëlla, kam gjithmonë një mik. A të kallëzë diçka. Hajde, për fund. Na nuk jemi kështu prej vëllaznive, të cilt, edhe kështu privatisht, e jemi publikisht, Vlaçko, të dua shumë, unë ty të dua. Adin, shumë sentiment, emocion, nuk i kemi. Ato i kemi më në brendi. Edhe ndoshta besoj në herë ma shprej këta dy për mua, se unë jam i madh, edhe ma din në herë njëtë, por... Ju e shprehni gjithë dashurinë në muzikë, në grupin që e keni. Gjithë mund jemi që aty pari dhe shpia të kemi ofur. Në performanca që i bëni, e di, kjo ishte vetëm me ju nga cmu pak. Shpresoj që do të bëjmë gëzuar bashkë, sepse do të na argëtoni me muzikë. Faleminderit shumë që keni ardhur në Djela Vlen, gëzuar. Bëhatë një vit edhe më të suksesshëm, me shumë lumturi e shumë shëndet brenda në familjet tuaja, secili. Faleminderit shumë. Gjithashtu edhe ty urimet e njëjta dhe gjithë shikuesve. Faleminderit. Shkoj me string, string, shikues të dashur. Pat muzik nga string, që sigurisht do t'a kemi edhe pak më vonë. Shpresoj që po kaloni mirë, ende jemi në pjesën e parë të emisionit, ku është duke na argëtuar pa dyshim edhe String String, të cilët i patëm në një intervist njaft simpatike mes tre vëlezërve. Por, në ndërko, kemi parë her pas here cufën që diçka këtu bo. Cufa të e gatu një qurë. Ose një gjeldjeti cufë. Ose një gjeldjeti, që s'pe dija qurë a qëranë. A nuk për dënë, a për të me këshyrë? Mos kesh! Êshtë një tjëri, do të mjanis me kjerë sa ma shumë. Edhe... Qura për dënë, është gati. Dërësa këti vlerë të bojë intervjisën, në njësa si gjithmonë të gutë. Jo, s'ka probleme, e di që ti... Me gjitha të... Qëre, adim se është gutë cufa, unë e kuptoj. Sepse gjeli detit dënë kogja ku me u pjekë, kështu që na duhet me ndonë ende fillimin e emisionit që në fund me pas gati edhe gishtat me i lëpi. Në dojtë sa ma shishme. Vlerë, këto, faktikisht qurën një natë për para e kom marë. E kom shkri që ka qenë ngrirë, e kom krypos, edhe kom lonë me nejtë sa pipe në gati 12 orë. Tash e kom marë, e kom lyjë me buterë. Buterit i kemi qitë hudër, i kemi qitë magdanaz, i kemi qitë biber, krep, e kemi bo si dojtë, qështë me tonë, e kemi përzi, kemi qitë levoret limonit, edhe e kemi pështjelt, edhe mrena e kemi ly, ndërsa mrena e kemi fut edhe disa copë të kepës, kep i kemi qiru, ndërsa kemi shëqiru me patate, karota, spec, djeks, këpurda, më rëzmarin, kjo është gati për në furë. Po, me që e kemi natën festive, kjo deresat pjekët, o ne kome përgjit, ose kome fërgu, do mish ramstek, edhe kome shëqiru me një meze, pak ashkavall, pak përshut, pak purda, po besoj që më fënd... Do me thonë një meze të nëzet edhe të ftot pak si të përzime. Po, që me theks të veçande ka, qurën një për qëranin. Ja ka vënu emrin kjo qëran. Në me thonë, s'ka kush. Në ashtaj ka dyjët. Dullë pak për vetët, tu pa për lejohët, të është vitiri. Okej. Kështu se une për vedosi në fura, u po dhe diçka vlerë, në falë. Po? Se kështu, e shtim njërë 10 minuta. Po? Reshët kja. Edhe kemi këtu përshutën e thotë, terën të tymosën, ja vendosim për mi edhe lojmë tani për 2 ore gjysë, ka dalë, ka dalë, një vishin e talë gratë. E pëse kjo për mos më u djekë, si për atë? Jo, ja japë një farë shije, po edhe në fund harqin e bojmë si mezë dhe këto që është, e grimcojmë dhe ja hedhim për mi. Oke, u bo, hajde. Unë e përvendosi këta njërë më fërë. Hajde, Masterchef, në ndërkohëm po e marë një ujë rrugove. Edhe mu, të lutëm. Që e kemi
gjithmonë këtu afër. Na zbukuron emisionin edhe natyral. Çka bre kamera, çka? Po çe bre vlerë, çe besë edhe mu mështu, me shtuve, se po ta ndërprej. Kamera ty është me gjenditin tonë. Do më thonë, po 20 viti të ndërprej. Kjo është keq, do më thonë. Jo, s'është keq, mirë është, avon puna, se ti e shërë simpatik, po... Okej. Do më thonë, tash është gati, edhe po vazhdojmë me drejkim. Si gjithmonë e kemi edhe perfetën këto shikues të dashur, ku nuk e përdori së cufa ajkën, po një su perfeta gjithë qysh dushme nabon. Që miloti ka ma bënë, no, hajde mu që ta cup, që? Okej, supa është për prapaskena tona, sepse vërtet kemi nevoj për energji, edhe gjithashtu kemi qëmësht, pashteta perfeta, të cilat në lecojnë gjithënet në emisionin e Djela Vlen. Qka bre? Ojkën, ojka, ojka, jep, edhe... Po ti e ojka emisionit, o cuf? E, pa, ti e ojka emisionit. Viti, bravo. Bravo, super. Okej, cuf, ti diri sa të bosh gati, na shkojmë pak muzikë nga Sting Sting edhe arktohemi, në ndërkohë që her pas here do të shihemi këtu. Në qëndër të emisionit që është kuzhina. Okej. E kemi njësër pjesën e dytë me valle shumë të bukuran nga ansambli i këngve dhe valleve Deçani. Falënderit shumë që jeni pjesë e Djela Vlen, është knaqësi, sepse ju do të qëndroni gjithë pjesën e dytë, sepse pas pak, pa dyshim që do të kemi një atmosferë, super atmosferë do të thoja kështu, me këngëtarin e mirë njohur, kush më mirë se sa ai, e Call Nejën faktikisht. Bëhet fjalë për Medën, i cili do të vi pas pak. Ndërkash do të vazhdojmë tutje shikues të dashur me rubrikën faleminderit. E ndjekim bash se kush kë e falenderon. Unë jam Shtipe Kastrati, këngëtare e muzikës popullore. Arsyeja ime që sonë të gjindëm këtu, është që së parit falenderoj Zotin për këtë dhunti që ma ka dhënë. Pastaj dua të falenderoj dhe një njeri, babajnë tim të ndjerë, që ai sonë të nuk e ndëgjën këtë, që më ka dhënë shtytjen, më ka dhënë vullnetin, më ka ndihmu, për aqë kohë të shkurt sa ishte gjallë, sa ka mund të përjetoj këngën time. Pastaj falenderoj edhe vetë vetën, sepse këtu ku jam sot kam arrit vetë, me punë, drejtë dhe me vullnet të mirë. Sepse kur e ke zonin, asgjë s'ka në botë që të ndalë. Unë kam fillu shumë e rejtë këndoj, që në moshën 12 vjeqare. Kam marë pjesë në për koncertet të ndryshme, në për koncertet të mëdha që janë organizu për para. Gjdo gjë ka shku live, edhe aty ka qenë suksesi, sepse këngëtari i mirë edhe i suksesshëm shifet kur këndon live. Sepse ta një kove të fundit e dim që shumica e mbrëmjeve nuk është si përpara, shumica e mbrëmjeve, koncerteve, gjitha organizohen me CD. Ndërsa unë e gjithmonë kam këndu live dhe vazhdoj të këndoj live. Kam marë pjesë edhe në për festivale. Në moshën 14 vjeqe, 15 kam qenë njëra ndër këngëtarët më të kërkuara. Kam qenë fituse e shumë festivaleve, kam marë pjesë edhe jashtë vendit, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, kryesisht gjitha trevat shqiptare ku janë shqiptarët ku jetojnë. Tani këndoj edhe në për dasma. Unë e shumë herë them që dasma është ritual këngëtar. Dasmat këngëtarët kanë përgjegjësi të madhe. Ne të gjithë duhet të kujdesemi edhe të mundohemi të këndojmë shqip. Sepse fëmit, djemt dhe vajzat tona duhet martohen shqip.
edhe vetëm Shqip, sepse kështu na krijoi Zoti. Viti 2022 ka qenë vit mjaft i suksesshëm, me angazhime të shumta, edhe në Amerikë, me qenë se unë jetoj larg vendlindjes, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, kudo që më kanë ftu, do të thonë kam qenë me angazhime të mëdha dhe jam prap. Ka qenë një ndër vitet më të mira. Shpresoj që edhe viti 2023 do të jetë ashtu, sepse jam mjaft aktive e angazhuar me incizimin e këngëve të reja, me projekte të reja. Uroj që të gjithë të kenë shëndetin së pari dhe punë tjera pastaj shumë letë vinë. Për rinin, do më thonë këngëtar të ardhshëm, sepse po flasë në profesionin që une jam, kam një porosi. Të gjithë këngëtarët e ri dhe këngëtarët e reja të punojnë, nëse e kanë zonin, nuk ka kush që i ndalon, të punojnë mirë dhe drejt. Dhe prapë e them atë të këndojnë Shqip, sepse nuk kemi faj që jemi shqiptar dhe duhet të mbajmë atë. E vlerësojeni veten, sepse duke vlerësuar veten, atëherë do t'ju vlerësojnë dhe të tjerët. Mos pranoni asnjëherë që t'ju ndryshoj dikush. Jeni vetvetja. Kur jeni vetvetja, me siguri dhe suksesi do t'jetë shumë i madh. Për fond dua të falenderoj publikun, sepse ju jeni ata që vlerësoni më së miri, ju jeni ata që më motivoni të vazhdoj. Sepse po të mos ishit ju dhe unë s'do të isha kjo shqipja që jam sot. Ju faleminderit nga zemra, ju paqa gjithmonë dhe Zoti ju bekoft. Kemi parë këtë rubrikën faleminderit, ndërkaq që pjesën e dytë nisëm si mos më miri me ansamblin e këngëve dhe valëve Deçani në udhëheqjen e Gent Tetaj. Faleminderit Gent që na solle ansamblin edhe na dha shumë ngjyrat ku do të na shoqërojnë në vazhdim, sepse unë e përmenda pak më herët që na pret një pjesë e dytë shumë e gjatë me shumë atmosferë. Tani shikues të dashur, unë do doja të pyes nëse e dini ju se ku është Cufa. Sepse unë se vre, je, do më thonë, kjo është... Kjo është kjo. Jo, une gjithmon mrapa kamerave, kur shkon nëj jingle ose nëj sen, une gjithmon thonë, ku metë bre Cufa, gjithmon është në telefon, ose zhdu këtë pak, parzit mishi, qërë që apët kalëzaj, parzit mishi, këtu djeg. A në shë qërë që ka njëve. Po të kishe lëmë bilen dësh, po kënë në tetë. Cuf. Thuf, përmirësov se viti 2023... Jo, ja këna njës të kesh... Duhet me anjës të kesh... Më bo pak ma serios... Po de, bo në pak ma serios... Kur do më bo serios? Kur do më martu ti? Vitin 2023... Kur do më martu ti? Ti pa, mush me, nuk mund është më martu kohë... 2024 të nështë ta më martu... Harroje... 2026 të më duke... Ose 26 të më burë... Okej... Merën si është qëre, në koni qika... Kush është, kush bohët me Cufën, mush në men? Se kjo smushët me në kure jetë pa martu? Kush bëhet me Cufën, ne ko gjenë jetin e garantu. Djerë. Jena knosh, ishola e kena qitë vitë qështu qështu e kena njësë me shumaj. Gjerin e detit e kena tu pjek, halo? Vetë mështë nga kollët. Jo, mirë është, du i vynë pak mu reshkit që thotë Cufa. Po, qështashëshe. Okej, në ndërko? Na, e kena bëhet dhe një meze, me përcjellë Qëronin, ose Qurën, ose Spedina, ajdo që së më përmorin dhe shka është. Meze kena qitë... Nuk përdin të përka është. Kena qitë meze ka trangë i tërshi, domate, kashkaval, këpurda, pakulle, djathë kocka me aromë, tjetër qa së përshë, ramstek. Edhe së përshë ka me ndalë ty Qëroni të ecë që tashë. Edhe ramstek, e kështu që une për Qëran kësha thonë me hekë, Jo, bre, më se hek edhe pak. Jo, se unë e përdu me prezentu, unë e thash edhe pak ma herë që me zis po pres meda me ardhë. Në kuzhinë të tikinderin që unë mas pare përdu me eftu
Medën në pjesën e kuzhinës. Është naci për mu me ndjerë që ronin jo që naj qenë, po tavolina është plot. Po normal. Edhe është me shumë gjyra e po doj me i dhonë melodi tavolinës tonë. Atëherë, në kuzhinën tonë, edhe të cufës, nuk po i hinë hak cufës, eftojmë Medën. Respekt, mirë së gjitha, respekt. Përshëndetje, mirë se ke ardhë. Përshëndetje. Med, kem t'ju anis valës unë e cufa tash. A besht me hongra me anisu? Qëre, na shqiptarët vitin e ri e presi me tavolinën plot e me muzikë populore. Gjithmonë. Gëzuar viti ri, Med. Falënderit, gëzuar dhe juve. Pritëshje edhe shumë të tjera, me shëndetë dhe lumturi. Bashkë me juve, me gjithë ata që i dojmë, na dojmë dhe kemi mi dash gjithmonë. Faleminderit që gjete kohë me ardhë në këto festa të fund vitit. E di që je shumë i ngarkuar, por gjithsesi ju përgjigje pozitivisht ftesës tonë. Për shoshni kanel duhet me lanë veten kesh, por me bodi kur mirë, kështu që nuk pritoj asnjëherë, domethënë. Te njerëzit që unë njoh, i kam mes të vjetër, sidomos ne që jemi mes të vjetër, unë me knatësi e kam ardhë ftesën edhe kam ardhë. Faleminderit shumë, Med. Jo që ardhë për hatër tem, po për cufën. Cufën, pa tjetër, kërë kom ardhë me shumë cufa. Falëmirë dhe për derin. Ty pjekë të zirë. E kena edhe një qëranë dhe qanë që e kena pjekëse. Ky nuk, a di qaj ardhë të jemi cufës, Med? Nuk është të ranë pje qka është. Së të ndështë ta e kësha në zirë ka dojë. Hajde për Medën, bro, që. Para se vja njës një intervjistët simpatike me Medën, Cuba e ka përgatit një gjeldeti, se unë e pitom gjeldeti. Që të di kohë? Që të kemi e ku Cuba e kontrollojmë? Që të qitash e këshire? Që apë nga deti? Êshtë tradit që për vitin e rritë piqet gjeldetit edhe Cuba shkon si pas traditës. Edhe ka qef mit me alavdu ushqimin të. Era e mirë, Pivjen. Era e kaldë, Pivjen. O, vëtë era... Allo, i pjallojnë atë dyat. Jo, na nuk me prekim, ti në ndërkohë, mund është me prej, mund është me bo qatë dush, une me Medën jemi knej, ti mund është me nashërby me qatë dush, ka një pijo se qka dush. Okej, pa tjetër. Med, qësh ka qenë viti 2022 për ty? E di që jeni ngarkum, po në anën tjetër, je edhe një njëri familjarë, ke 4 fëmi, është bashkëshortja, angazhime, andej, pastaj me shëndet që shke qenë, e para është shëndeti, e pastaj të tjera të krejt. E the dhe vetë shëndet është... Me qënëse jemi në kuzhinë, po. Po, kryesisht, do me thanë, nuk gudzojmë mua në kushë, qërë zotit që kemi punë, dhe ka shku shumë mirë, këj vetë, po nuk ka qenë ndër vitet më të mirë, do me thanë, për atë arsye dhe falë zotit iku, shkoj këj vetë, ishala nuk përseritet asnëherë, se ka qenë një verë të qyshtë që e mundimshme pak, jo me smundje, jo me ase, dhe ka shku pak si më pështjalt, jo vetëm vera, po me të ndrejten, gjithë kua jo vesh për mu, po më përgjithsi, po flasë, këtë vitë, do me thonë, nuk kanë qenë shumë knaqën, po nuk e ke pritë shumë me mirë se ardhja, me thonë, një faktë. Jo, e për atë arsye dhe thash shqyqyr që këtë vitë... Shqyqyr që shkoj e mos ardhë mu. Mos ardhë mu, kur, e 2023 i shala në pret. Sa ma mirë, me shëndet ma spari, Med, për ty edhe gjithë familje. Med, me qënë se jemi në kuzhinë, këta kujdesësh për ushqimin, për gjithësi, për jetën, rutinën e ushqimit që e ke? Unë kam qefë shumë me bo gjana, edhe është interesant që me të vërtet bëj gjana që nështë si ka bo kërkush e supa nuk i ka bo në kuzhinë, se nuk bëj edhe gjana tradicionale, kam qef. Po, du me thonë, provoj shumë gjana me meset ndryshme. Du me thonë, qenë ke i zotin kuzhina? Pajtë ashtë me pitë lullën, lullëja thot jo. Me poni me dorë, kështë ta, mira. Në shtë thot jo, po në di vetë që kam qef shumë kuzhinë me eksperimentu. Me eksperimentu, po. Edhe cupën e kena këgja... Eksperimentus. Eksperimentus. Këgja i bëndo kombinime. Med, sigurisht që ushqimet e shpejta gjithmonë jënë pjesë e rutinës të një këngëtari, sepse vazhdimisht është jashtë shtëpisë. Si e përjeton të për shambull shkuarjen jashtë? Ju jetoni jashtë, faktikisht po edhe. Shkoni në koncertet të tjera, ku lullja që ndronë vetëm, do shta, edhe je jashtë. Si e përjeton, do më thënë, atë mungon ajo ushqimi i shpisë,
ai jastaku i shtëpis, çu. Kjo është problemi, do të thon, jo vetëm ton, po të gjithë, po unë tash masi jam këtu, po flas për veten më shumë. Ë normal që është e vështirë sepse me të vërtet duhet me marr shumë kohë për mundal me hangër me një restorant ka tjetë të utu, për mundal një restorant me hangër me lëshu autobanin, me dalë prej autostrades, po, edhe duhet ushqimi shpejt. Do me thonë, duhet diçka shpejt edhe kjo na bën që na ka arë që tojnë deri të huna, mirë, po knatësia kur të themi në shpe dhe i hamë ju presin ushqimet, ushqimet të huna, na presin të mija. Qka të pëlqen prej gatimeve të lullës mas shumë ti? Po, unë më të thonë drejtën, lullja mas me qefe e bën flijen, po në flijen me thonë drejtë nuk e ha shumë. Unë e ha vetëm ato koret e flijes, kam qefë me fund ato. Mjarë, po ato të funet. Nuk po di diçka të veçantë me thonë drejtën, se na i hamë gjitha gjona. Saj, po? Po jo, po na i hamë gjitha gjona dhe me thonë tradicionalet tonat, pasullin, kumpirat, pjekun, përgjitun, gjellat mërëshme, po. Kalojmë pak me tek kjo pjesa, puna profesionale. Je një kolegë shumë i dashtun për shumë, sepse vrehet kjo në duetet që i ke. Sa është e letë edhe sa është knaci me bashkëpunu, do më thonë, me kolegët kur bëheni bashkë? Je një tipi shoqënu shumë, këgja? Duket kjo edhe privatisht, jo vetëm me punë? Gëzoj shumë respekt të kolegët e mi dhe jam shumë i bravur me ta. Edhe gjithmonë e kaloj mirë kur t'jem, po fatë këtësisht këto vitet e funit, dhe me thonë këto programet e vitit ri që jam bo, dhe me thonë nuk po bonë sukur për para. Për para dhe me thonë kemi qenë ka 30-40 komptarë me një vend. Po, ka ndryshu gjithë qka si duket. Kemi kalu një natë, dy netë, dhe me thonë bashkë gjithë knatësi, sepse kena ka bashku, se na gjatë sezonës të verës është shumë logike që vetëm ato që e ki shumë mek edhe taku është dyko në përmramje me to, se diçka, se nuk da bjem me u taku në përmramje. Mirë po, para dy dite e po ata bisedë edhe me Labin, edhe e bisedum që një me i ka hup pak aje farknatsia, se janë 4-5 konktarë edhe me një vitri edhe përfundaj. Për para janë konë 30-40. Janë mbledh gjithë bashkë? Gjithë bashkë, kemi kalu. Nuk ka pasur grupe. Ka ndodhë që ka 2-3 nuk janë kryjë gjirimet edhe prapë se prapë kemi shku me qepë me mundet edhe kemi bo bashkë, kemi po, kemi najtë, kemi kalu shumë mirë. Në ndërkohë e shfrytëzojmë rastin me përshëndet Labin, i cili me vitit tona na ka sjellë gjirime të vitit ri. Është një kolegë shumë i dashur edhe i respektueshëm edhe nga ana ime. Med, a shkëputemi për pak? Me një këngë e pasta e vazhdojmë edhe pak intervjistën, a? Êshtë këna si gjithmonë me të pasë në skenë. Falënderit shumë, shumë falënderit. Atëherë, Medën e kemi prapë këtu. Med, pas pak do të shkojmë edhe me një blok tjetër të këngëve ku i kemi edhe valtarët, sigurisht do të kaloj momentet mira, bashkë me zi po presë të dhonë me shku me valzu me këngë pak ma ritmike. Gjithsesi, ku ndjehesh ma rahat, në balada apo në këngë ritmike aty ku të sheh populli, ku valzon edhe ku tëftën edhe në dasma? Ku ndjehesh ma rahat? Gjithë të cila kongë e ka vendin e vetë, do me thonë, e ka atë finesin e vetë, do me thonë, në varët se ku je, ku këtanë, për dasma, është normalë, logike që baladën, nështë ta vetëm nëse i kërkojnë, në thojë, zë dikosh kështu që është jashtë masët që i donë baladët, se në për dasma, normal që kënohën ma shumë ritmike, mramje po, kënohën baladën, kënohën ritmike, janë, po gjithë e cilë e ka venë në vedë, me thonë dhjetë kur kënohën ato, kur kënohën ritmiket edhe, kështu që... Të dyjat, me i ndasë i me më vratë uj, është muzika, ka notat muzikës u kry? U kry puna. Me dje shumë i dashën për rinin, gjithashtu edhe për gjitha moshat në përgjithsi. Kur them për rinin, e them sepse je pjesë edhe e diskotekave të ndryshme. Nuk mungon, do me thonë, prap muzika populore si do mos në diaspor. Si e shetë diasporën të edhe po, unë vetë jetoj që 32 vjetë, dhe me thonë, Gjermania, dhe me të vërtet e kemi rujtë, e kam thonë edhe në shumë
emisione ma herë, do me thane, kam thane që kurbe të qarte kanë rujtë të traditën e Kosovës edhe jemi rritë me traditën, do me thane që për para që shka qenë rujë, mos shë, kjo kështu mos shë, apo kuptam të gjallat që ka qenë. Edhe këto i ka majtë si traditë, do me thane, shqiptarë, diasporë, edhe ka shumë nirini shumë të pirë, do me thane, që me të vërtetë, kur janë, si përëndim, do me thane, po edhe kur janë në Kosovë, normal, kanë thane që nuk ka malë pa derë. E vërtetë, por gjithë se si... Monët me qenë naj, ku ta dijon, po në përgjithësi, masat dërmusi janë me të vërtetë shumë të mirë. Shumë të mirë. Fajtojnë, fajtojnë. Pa ma parësysh se ajen atja, po këtu, është knatësi me ta. Me të sigurisht që publikut për cilë ndër vite dhe i di këngët e tua, i këndon gjithandej, nuk organizojnë shumita, dasma edhe pa qenë prezent ti. Dë viti 2023, përveç shëndetit që e përmendëm, a ka me pas diqka tri? Po, pa tjetër, pa tjetër. A mundemi me zbulu pak diqka, jo shumë. Po, në s'nalë në kur, Lira. E di që s'nalë është, po, kur, dhe me thamë. Sigurisht që rëmas një ove, garant meda ka me publiku në i kongë. Nështë të mas një ove, jo, po shumë shpejt, ka me orë një kongë. Shumë e mirë, është në bashkëpunim me një vajzë që është kongëtare eri, me një zotë mrekullushëm, edhe nuk po du me zbulu ma shumë, është. Po, me të vërtet që kanë me pa njerëzit, kanë me dëgju edhe kongën, po edhe me pa klipin edhe vajzën edhe medën, kështu që besoj që ajo kam ju me të vesh për të njetë njerëzve, sepse me të vërtet e ka një zatë mrekullushëm. Edhe kom vini me medën, aty është vetën të izbë mojë me lavdu. Po më të zaj, nuk po e do të zaj. Okej, med, nuk po du me të bajtë edhe shumë gjatë. Me cufa, kam thonë që kur se lavdo në shvine vetë. Mjë halaj. Qëra, e ti med, unë e kom një problem. Unë e kom... A të lirë dojë dhe pak vetën? Unë e kom një problem me cufës dhe cufa, si kushinjera që të thonë provoj e pak ushqimin, kjo e provon për vetën, blenë mu me këqyr. Në dhe zilët kuku, nësë këmë ka bu diçka dhe... Mami në në pari. Mami i thot Helmona onë e se kjo. Tani tjetë. Okej, med, vitin që e lam pas e nuk po du me ndërpre intervjistën pa të pyte dhe diçka. E di që ke qenë një futbolist i ashtë zakonëshëm. E di që e ki pasion futbolin. Moti. Moti, e di, po gjithësësi mbetet diçka e dashën për ty. E ka përfundu botërori, për kënë ke qenë në futbol? Po, për ata që më ka shgeni ma shumë të jëmë kam për Gjermanin, atje edhe jetoj, është logike, normale, dhe me thonë... Gjermania ka qenë kampion i herës të fundit? Jo, 2014. Gjermani kampion. Me Gjermanin kam qenë, edhe me Zvicrën... Normale, nga bo krenor. Po e lujnë patriotizmin, prap. Jo, po, ata djemë po nga bojnë krenor gjithmonë. Shaqiri, Gjaka, dhe me thamë. Edhe tjerë që, po, edhe tjerë që kanë dujtë. Me, cufa veç po folë se i përzin, nuk i një mirë. Po, si një mirë, po një një këtë. E di, Shaqirin e këta, e di që dujtë përzin. Shaqirin e këta, e që e një. Shaqirin e këta. Janë djemë shumë të mirë edhe ata që kanë dujtë dhe tash për Zvicrën, edhe i një edhe, e njësi, një shumë mirë. Pa dëshem, po. Edhe do me thonë që Gjermania o largu, Zvicra o largu, kështu që mos kam pas favorit, po jam gëzu shumë që Messi u më në fundu kërëzu me... Po të ti qenë ke ekipi Messi, me grupin e njerëzve Messi. Jo, absolut, jo, unë jam Bavarez, jam e Bayernin, po me të vërtjet jam gëzu shumë, sepse e përfundoj karjerën me... Jo, e ka përfundu, e ka meritu. E botës edhe e ka meritu, plëtsisht e ka meritu dhe jam gëzu për to, se s'kam qenë me Argentinën. Okej, do me thonë si për fundim, gjatë vitit, në fund vitit, do me thonë Zvicra, shqiptarët e Zvicrës, duhet ta kujtojmë 2022-ën si një performansë shkëllqyër tyre, edhe letjet kjo edhe një kujtim, një ndër kujtimet e mira që nështëta muj me cilësu në vitin 2022. Po, 2023-ë, së mundet me njësë pa muzikën e medës, me të falinderit shumë që ishe pjesë e Djela Vlenë, sa do pak një intervjiste shkurëtër, do me thënë, me shumë do me thënje,
ja vlejti shumë. Faleminderit që ke gjetë kohë. Po, është knatësi, faleminderit. Dërsa tani, kongë dhe valle. Faleminderit Tuf. Edhe on Tuf, Med. Tuf, te edhe ti faleminderit. Meda, Meda na ky Tufa na i merr mend çështë shpesh. Okej, okay. Med. Skena për ty edhe on e gjithë bashkë me ansamblin Deçani atje. Shpresoj që po pëlqen çdo gjë që kemi përgatitur për ju. Jemi rikthyer tashmë në pjesën e tretë të emisionit. Falenderoj String String, falenderoj jashtëzakonisht shumë edhe Medën, ansamblin e këngëve dhe valleve Deçani që ishin pjesë e kësaj dite festive. E mbi të gjithë shikues të dashur, ju jam falendërues juve për dashurinë që na falni dhe për të gjitha komentet që na shkruani. Vazhdoni të na shkruani në Ediela Vlen Viz ATV në Facebook edhe në Instagram. Do të jemi gjithmonë të hapur për ju. E në pjesën e fundit të Ediela Vlen, do të vazhdoj muzika edhe festa e kësaj radhe me orkestrën e ATV-s, por do të cilim edhe rubrikat e përgatitura nga terenin nga gazetaret e mrekullueshme tonat, të cilat gjatë vitit që lam pas na sollën materiale interesante, motivuese e me mesazhe shumë të fuqishme. E nisim rubrikën Ferma Jon, të cilën u asjell çdo të diel jona jonë e dashur dhe e cila ka një qëllim, promovimin e fermerëve në Kosovë, por edhe jetën e dashurinë që kanë ata për punën. E shohim se ku ishte ajo kësaj radhe dhe më pas vazhdojmë me një performancë nga Enilda e shoqëruar me orkestra e ATV-s. Ndodhëm në dumnicë të vushtrisë këtu në fermën e drerve, pasi që jemi në fund të muajit dhjetor, nuk është mundësia që ti kemi ofër këta drerë, por që kena më mundu me i pa në vazhdimësi. Unë ofër vetës e kam zotë Rigani, faleminderit spari për mikpritjen, edhe tash të kemi më tregu se që është një dita këtë në fenë, po që besojna që njëherë këna me shku me i pa. Falinderit edhe prej juve, prej ATV-s, që keni shfarës interesim me orë me vizitu fermën tonë, a keni po ndërë, edhe shpresë e shikom me i pëllëshy edhe po, po. Edhe shikus dhe t'juaj. Kështu që na po vazhdojmë qëto me ecë edhe me i pa drartë. Të tregani tash na vetësar dhe malë këto të ecë edhe i pa paka shumë drartë, po që ofër nuk mojtëm me i pa edhe me qenë ofër tyne. Po, po, këto është një zonë maljore, ka ljumej, ka ujra që janë të domëzëshme janë për drartë, edhe gjatë qësaj periudhë djetorit, është begi ku që e vështirë të jemi shumë ofër tyne. Po. Sepse ende kanë kullosat mjaftueshme, nuk kanë shumë nevojë për ne. Nga reshit e borës, nga fillimi i dimrit, faktikisht, këta kanë shumë shumë nevojë për neve, edhe na i ushim zakonisht me rendimentet të cilat na veti kultivojmë, me misër, grur, me barit e të linjë kështu. Po. Dhe ndryshme, edhe tani janë shumë ofër njëve, dhe ajo periud dikon pej djetorit deri te koriku i kemi gjithmonë pranë ofër. Nga koha kur fillojnë, kur lindin, faktikisht nuk kanë qeft jetë prania e njerëzve shumë ofër tyne, për shkak të vezhgjive tyne, sigurisht kjo i banë kështu me shirë më të kujdeshme, me mos me konë ofër njerëzve shumë. Po na shpresojmë që tash kur shkojmë atë poshtë dhe qesëm ushqimin, besoj që nashta mujnë me ardhë. Po shpresojmë. Po lutë në dhonë. Po të regam prej cilës orë fillan, do më thonë, me ushqim edhe sa arë në ditje ushqehen? Në që ku ju ndimuj në pak ma tepër, faktikisht më në gjesë në ora 7 kanë i ushqim, po. Edhe një herë në mbrëmje, dy herë mbrana ditë ju qesim hongre.
Okej. Okay. Është mjaftueshme. Për ta po, derisa ende kanë po. Atëherë na po vazhdojmë poshtë edhe po presim me i pa edhe më afër. Tash do më thonë mbretëm këtë. Në mbrëmje, dy herën ditje, na kemi mishërën që kemi mjetët këtu e bluim molit, i bluim, e përzina kalamoqin me elbe dhe me grur, e bojna kështu një fa recepturë e kemi bo vetë, që është shumë e preferushme edhe për drertë, ju pëlqen shumë. Po. Gjdo më nxes i ushqim, këtu i tanë koritat, edhe dinë. Ko pas kohën, nuk do të që vinë gjithë për i herë, po kryesisht mrena dite, këtë vend e frekuentojnë gjithë. Ma tuti i kanë ata koshat e fërsan që i ushqim, këtu këtë pjesën e kemi fërsanën e mbrojmë e rujmë për i djakështije, edhe në shumë vend atyre në përmojdi kanë kështu harsina për ushqim tatë. Okej, okay, na... Që gjatë natë e ushqim me ta. Po, tash na po shkojna pe blujna misrin, edhe pja u qesëm këta. Ne, qësë është një aftushme, gjatë mëngjesit, apo? A sa kolica dohet? Një gjasht. Gjasht. Pe banë, sikur na që e bojnë këto që 7 vjetë. Po? Ferma, njëtë njërë që 7 dhe na jam dojmë njërë proporcionalje për gjithë barabar. Dhe shpresoj që kanë marrë me hongër. Po, besoj mirë shumë. Atëherë, Zdrigani, të regam, do më thanë të regove që 7 vjetë me rësh me po, këtë fermë. Po, është 7 që kemi këtë fermë. Kjo është ferma me e madhe në Balkan. Faktikisht janë në dy pjesë, është edhe një pjesë jetër në Kunovik, që është ferme njëjtë. Gjësejt, këtu edhe atje janë dikon rrëth një mi kërërë. Po. Kemi dy lojet e drerve këtu, është dreri i mërëm edhe i kuqi. Qka da lojnë këtu, do më thanë, po, dreri i kuqi peshon dikon rrëth 300 kg, ndërsa kë ljopatar, lopatar që pequjnë do ose i mërmi, këj peshon dikon dhe 120 kg. Po. Këto është dalimin me sine, po, dhe roca të ndryshme janë, kapi. Po, ka të ka ardhë ideja për më umirë me këto? Po, mënyre vetme për më jetë su këtë venë se është boshatis, ka herë këpë i banorve. Këto nuk kanë qenë shumë e banushme, për më rikëthy njerëzit, faktikisht komendu që e vetëmja mënyrë është diçka me bo që është shumë atraktive dhe mendoj që ja këmë qëllu. Jërë që ka zhjë interesimin për fshatin këto, po edhe për Kosovën, ma djebin edhe për Shqipërije, Macedonije, Prësheve. Ka vizitor një aftushëm? Po, vizitor, besej që e kaljujnë dikun rrëth 20.000 mëra në vitit. Po, fillimet e tua, sa ka qenë e vështirë? Po, fillimet kanë qenë pak vështira, e ka qenë herë e parë që kemi transportu drerë për vendeve tjera. Kështu që Kosovës i ka mungu e certifikata e transportit edhe begi ka pas pak procedurë, po me gjithatë ja kemi dalë edhe numri këto është po shkon gjithdoherë në rritje, kërkesat e qytetarve për mishën e tyre janë njerëz zakonisht të mëdha. Sigurisht po të ishin edhe 5 ferma tjera këti lojnë në Kosovë, nuk ishin me arrit me furnizu me mesh tregun tonë sa ka nevoj për ta. Po në të ardhme nuk i dijet, po sigurisht që të njerëzit ka me zhvi interesim edhe kanë me bodhe ferma tjera. Po. Që ka mjaft vendet të mira në për Kosovë për mbojtjen edhe e drerve. Faktikisht klima është e mirë, ka nevoj për kolosa dhe... Po, me sa drerë ke fillu këtë në fillem? Fillem kemi fillu dikon me 20 copa. Po. Edhe kemi ndonë dy venet ka 20.
pastaj kemi pru kontingenti tjetër edhe me 100. E tash prej 140 dikon numrojmë rreth 1000. Sa e ke pas për krahjen e familjes në fillim edhe... Po... Atë kanë ndihmu, do më parë? Po, sigurisht që mëse shkon për krahje për familje, kjo nuk ish mujtë me ndohë. Unë i vetëm nuk isha mujtë me arritë me vokë to. Ta është na pra po i presëm për martë, këto po të regam se sa e ke pas edhe për krahjen e komunës? Po, me thonë vërtetën, pengese nuk kemi pas në herë, edhe ndim nuk kemi kërku prej komunën në herë. Që krejt këto i keni ndërtu vetë? Krejt i kemi bo vetë, edhe nuk ka pas në nevoj me në mbështetë me në përkra. Për rekreacione kemi fillu, kemi mendu që vetëm t'ja këthejmë kështu fshatit një vlerën, po. Edhe ka dojt pak ma te i për që ato që kemi mendu, është bo një fshat një vend turistik, po vim vizitor shumë, kështu na jemi shumë të knaqëm. Edhe për krahje, nuk kemi kërku, nuk me akuzu që po në kam përkra, po nuk në kam përkra. Kur të vjatë të këto dhe isha drartë, që është ndihesh? Po, unë jetoj gjatë me ta, gjdo ditë jom, një ditë vetëme nuk mungoj. Edhe gjdo herë hi i prënë tyne, jemi mësu me ta për mujën dashtën shumë, unë i du shumë edhe e kaloj shumë një kur gjatë ditës me ta, një ditë me mungu me tonë vërtetë në mungojnë shumë. Po, a ka pas në i moment kur je lodhë prej kësaj pune? Në shta pëllimi ka qenë i mëndim shumë, po tani ju. Jo më se unë ta. Qysh ka përshku krejt vazhdimësia e kësaj? Po në tarë men nuk e di, mendojmë që duhet me mendu me shtin menu mishën e tine. Po. Po numri është ende i vogël. Po besojmë dhe po shpresojmë që po bëhet edhe në i ferm tjetër. Dhe që përshu që ka fillu interesimi edhe në i vendeve tjera, Gjilionit e Pisa, e tjetra prej Gjakove, Pije, onve të ndryshme, që të bojnë kultivimin e drerve, kështu që në qovë se rritët numëri, sigurisht që kome në kriju mundësia me shtimi shnetinë me një, që është një mesh shumë i mirë, sa bojnë bje me shpivendë me dashimi europianë, po, ma mirë tonë. Po, atëherë unë të falenderoj shumë. Falenderoj edhe për ju. Që ke gjetë kohë. Shumë falenderoj edhe për ju. Unë po i pres tash derisa të vinë. Inshallah vinë. Falenderoj. Hajde na po i presim. Tashna edhe pse pritëm, po më duket që ja kanë fillu me ardhë për me hongër ushqimin, kështu që po shpresoj që vjen edhe më afrohet edhe hanë kështu misrin. Hajde, hajde këtu! Hajde! Na shtas largohet. Hajde! O, që sa mirë, ku ka ma mirë se me përfundu kështu një ditë në këtë fermë, drerve, edhe firma e fundit në fakt për këtë vitë. Kështu që na besoj që shihemi gjatë vitit 2023 në firma të tjera. Ato janë aq të njëjta, sa që edhe unë gjatë gjithë vitit i kam gatru. Me zi në fund e kuptova cila është Nita edhe cila është Nora. Ato kanë qenë të mrekullueshme gjatë gjithë vitit me sfidën e tyre të cilën ja bëjnë njëra tjetrës, kështu që kësaj here e ndjekim bashkë si në qka do të sfidojnë ato vetën.
soul. Që të kartolin e gëmë shkru për ty. Ah, oh, përshëndere. A me ledzu? Po. Qua të pëlqen? E dashur motër e vogël. Gjdoher të quaj të vogël, sepse je vetëm 5 minuta me vogël se on. Por edhe pse nuk dua të pranoj shpesh, e ndjej forcën tënde, mbështjetjen si motër e madhe. Gjdo gjë që ne e bëjmë, bashk, shkon më mirë. Shpresoj të kem afër gjdo vetë. Si kjo që shkoj me plët suksese, si që kemi filluar. I love you, urime vitiri, nga Nora. Faleminderit. Edhe unë e kom një për ti. Ti ku heqë më are të ke shkru? Po. Hajde. Të shumim të lomë mami i tash. E dashur gjysma ime, urimet për më të dashurit janë ato më të mirat. Gjithçka që kemi kaluar së bashku, shpresoj që edhe në këtë vit do të jemi kra për kra. Viti i ri, mendime të reja, dashuri sa më shumë dhe shpresoj që suksesi të mos na mungoj. Urime viti i ri, të gjitha të mirat në jetë, të dua. I love you too. Atëherë më qenë se na u bënëm të ndëra me këto pak fjallë, e kam një ide. Përshkrujmë disa fjalli edhe për qytetarët edhe po dollëm mjau jap në shesh. Do me thonë mjau shpëndo kartolina qytetarëve. Po. Që t'i bëjmë të lumëtur. Për një urem për vitin e ri. Okej, okay. Ta nisëm barë vitin. Shëndetje, a kisha mujtë mjë e qëtë kartolin? Për qëta? Për vitin e ri, një urem është. Mere? Edhe, për e hopë edhe me e lecu. Gëzuar 2023-ta e blefsh në kartë të ri, shumë urime. Talen, a e ke blej? Për kom blej. A një shumë e blej edhe një tjetër? Ja, një atë bodhme. Për merë qëtë kartolin edhe me lecu për vitin e ri është? Ajde, të vëse. Ishola, a bashmum gjitha hajtë. Ti gjatë. Për të kalë dhe drejti. Ishola së më shuhin këtë veri zali se që shumë të i lonë në terë. Kanë me zinë. Veç një urim i mirë, për fesat e fërë. Këshirë mi të lezuna. Qështë, qështë? Ta është e këshirë. Letë jetë kë viti me i lumë tërë që keni me mbojtë në mendje. Hajde ishola me njërave. Shpresoj që ta keni një vetë sa më të lumëtur. A t'ja epi që t'kartëlin për fesat e fund vitit, një urim? O, fanë djelë. Hajtë apë edhe papë le dzonë. Me le dzonë të vëta? Apë le dzonë me zo? Urim e viti i ri, fatë shëndet e lumëturi, gëzuar. A ju pëlqej si urim? Shumë, fanë djelë. Për shëndetje. A jeni mirë që një kartolin për fesat e fund vitit një urem, a pe hape dhe me ledzu? Ajde, falem dhejrit. Gëzuar 2023-ta me shpresë që çdo dëshirë t'ju plotësohet, ja uroj këtë vit që po vjen. Falem dhejrit. Falem dhejrit, ju keni një vit të lumëtur dhe me plotë shëndet. Falem dhejrit, ju posha gjithë qështu bukur. Falem dhejrit. Falem dhejrit. Dhurata më e mirë e këtij viti është lumturia juaj. Festo i lumtur gjithmonë. A po të pëlqen si urim? Po, faleminderit. Shpresoj që ti jesh e lumtur gjatë gjithë vitit. Faleminderit. Faleminderit juve. A shpresoj me pa gjithmonë lumturi çdo vit tek fytyrat e qytetarëve. Shpresoj që në këtë vit të realizohet dëshira më e madhe që e ken. Faleminderit. Urime vitiri, edhe shpresoj t'ju realizohet dëshira. Faleminderit. Faleminderit ju. Po më duket që unë i kam jap kartolina ma shumë qytetarve, se unë kam jetë veç 2, e në urez i kanë me jetë ma shumë, a? Po ty ma shpejt për shkën mja u jep, se dhe në doshta po. Ne se ta shush vëqkoa jam, hajde, shkojmë. Për shëndetje, a më i mja u jep një kartolin për vitin e ri? Faleminderit.
e fitofsh lotarin gjatë vitit 2023. Urime e gëzuar vitin. Faleminderit. Shpresoj që keni me fitu lotari. Faleminderit. Inshallah të gjithë. Mja udhëruni kartolin për festat e fund vitet. Kujt me ja udhëru? Ty. Ju. Po unë e ty po du më ta udhëru. Po faleminderit. Urime vit i ri, uroj fat e sukses në punë, familje e shoqëri. Gëzuar 2023. Faleminderit shumë. Edhe u juroj, e vetëm ju dyja që jeni këtu, ose tre, ose pes, ose dhejt, ose pes dhejt, po gjithë rinisë në barë kosovare, i juroj të në të mirat, ajo që është më merën si shëndet, jetë të gjartë, të ljumëtur, realizim të shivësh, mësim, afsi dhe seriositet. Faleminderit shumë aty. Faleminderit. Shëndet. Të urojmë shumë shëndet. Faleminderit. Dashuria, suksesi, shëndeti, shpresoj që të ju përsil gjatë këti viti. Urime vitiri. Faleminderit, qëtashtë urime. Faleminderit ju. Faleminderit. Përshëndetje. Si e hapi një kartolin për vitin e ri? Po, faleminderit. Me hapi dhe me lexu? Po. Është një dhuratë e vogël që po mundohemi bëhet lumtur qytetarët me pak fjalë. Gëzuar 2023. Mos harroni të ndiqni ëndrat tuaja dhe ti bëni të gjitha gjërat që nuk arritet ti realizoni në vitin 2022. Shumë urime, faleminderit për juve. Shpresoj që këtë vit ka më qenë viti juaj. Faleminderit shumë, ashtu edhe për juve. Faleminderit. E shumë ja të knasht për juve, që deni na pritni kaq mirë. Edhe inshallah gjithmonë ëndrat juve realizohen. Shpresoj që tash e tutit ju kemi këtu më shpesh. Faleminderit. Faleminderit juve. Urime viti ri. Presoj që dashuria t'ju përcjell gjatë këtij viti dhe bëni dhe të bëni bashkë me personat më të dashur. Gëzuar vitin. Gëzuar vitin e ri. A ki ndonjë person që e ki larg edhe që pret mu bashku? Ne kam vllau në Amerikë dhe shpresoj që më orë sa më shpesh për festa. Shpresoj që viti 2023 t'ju bashkoj. Faleminderit. Faleminderit. Gëzuar vitin e ri. Faleminderit. Faleminderit. E tash i kemi kartolinat e fundit. Edhe po shpresoj që kena mi bot lumëtur sa ma shumë qytetartë edhe gjithë mi pa të busqesh. Shkoj mi gjejmë edhe dy persona. Faleminderit që po vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me Ediela Vlen, vazhdoni të na shkruani në Facebook edhe në Instagram, na gjeni Ediela Vlen Viz ATV. Në fakt Ediela Vlen gjithmonë i jep hapësirë të gjithëve, duke përfshirë të rriturit, pleqt, pastaj fëmijët, diasporën që e kemi shumë për zemër. Tani është momenti që të ndjekim diçka për fëmijët, për dëshirat e tyre. Këtë dëshirë plotëson Brenda në rubrikën e saj Brenda Botës së Fëmijëve. Blearti ishte djali me të cilën u njohëm javën e kaluar. Pasi u plotësuan dëshirat, me buzëqeshjen dhe fytyrën e tij, na bëri të gjithëve për vete. Por vitin 2023 do e nisim me Emën, një soliste e cila premton shumë në fushën e muzikës. Kusas? Përshëndetje. E pas ke përzjet vendin ideal, a? Bre dhe drita, t'japi një farë energjie shumë të mirë gjatë festave të fund vitet. Shumë. Qysh jema? Mirë. Po regulloj e pak bredhe, na? Po, bredhe ishte istolisëm nga... Stafe, po. Ti u mundove pak ashtu me regullo, po. Përveç këti bredhit bukur, unë kam edhe një surprizë për ty, një dhurat vokal. Hajde ta shikojmë. Këto ka disa qokolata që janë për ty. Shpresoj që viti 2023 të jetë më i ëmbël me fëmijët e tjerë, por e di që ti e martuar, edhe mas jeni dy, shpresoj të bëjeni tre. Oh, çfarë urimi, sa i bukur, urimin më të mirë që e kam marrë deri tash. Hajde, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ti. E vlerësoj jashtëzakonisht dhuratën edhe më shumë e vlerësoj urimin që ma bona. Hajde të përqafaj. Jam të ndi shumë e lumë tërë që të kom taku ty.
Edhe unë gjithashtu pundira shumë e lumtur që të takova një vojzë me një fond që shumë vite në skenë, që njohen shumë bashkëmoshatar, po ashtu edhe një modele arqme. Po. A të pëlqen modelizme? Më pëlqen shumë, kam qef me modelu. Përveç këndimit, pëlqen edhe modelizmi shumë. Që sa ko këndan, Ema? Këndoj që 6 vite, kam filluar me këndu prej moshës 5 vjeqare, tani që jam 11 vite. Kam fillu edhe me moderu në festivale, me prezentu. Do me thonë të pëlqen edhe prezentimi, sa shumë pasione. Shumë kam. Vajz me vullnet kështu. Këngëtare, modele, prezentuse, po diçka tjetër çka ke? Edhe vizatimi. Edhe vizatimin është një prej pasioneve të tua. A punon fort për me realizu gjitha këto ose për me pas suksese në gjitha pasione që i ke? Punoj shumë, po ma shumë mirëm edhe me mësime. Qëfar në zonë se i në shkollë? Shembullore. Po mes muzikës, modelizmet, prezentimit dhe pikturës, kënde kështë e vequ? E veqoj muzikën. Ema, unë po të rëjë shumë suksese në fushën e muzikës, dhe pse jo edhe tek fushat e tjera të cilat ty vetë se të pëlqim, por unë tash kisha dosh me dalë diku tjetër. Nuk e dija i ke po rubrikat e mija të kaluara, por zakonisht fëmijët shprehen edhe dëshirat e tyre. Edhe unë kisha dosh me të pyetë se cilat janë dëshirat e tua që do t'i shpresh në këtë rubrik. Dëshirat e mija janë me realizu një muzikë, kisha dash mja dediku babit. Që është ndihet babi me sukseset e tua? Shumë mirë. Pse po na emocionosh, Ema? Emocionohem shpejt. Edhe për shkak se babi me emocionon shumë me këto fjalët e bukura që më thot. Shpresoj që t'jetë një ndër dhuratat më të bukura. Unë s'kam dyshim as pak. Besoj që kam e qenë një nga dhuratat më të bukura që ka pos deri më tash, sepse aje ka një vojzë shumë të dukume si qiti dhe një vojzë që ja vlerëson gjdo mund prendëve të vetë. Faleminderit. Përveç babit, a ka një person tjetër që ti je shumë e lidhun edhe që e kishe vequ? Po. Kush është? Është Halla. E du shumë, e kam si motor, ajo është vetëm një. Kam, babi em ka edhe dy vlezër tjerë, por ka vetëm një motor. Edhe asaj kisha dëshiru mja bën një surpriz, mja shkruj një kartolinë dhe mja ledzu. Okay, qka i kisha thonë atë kartolinë? I kisha shprej dashurinë që kam për ta. Edhe mos mu mërzit asë njëherë, sepse ajo nuk e ka asë nënën e saj, do më thënë gjyshja ime, ka vdekur pak për para se vinë në jeton. Edhe unë jam gëzimi shpis, që shumë thojnë këto. Pasi ka vdek ajo, ka mardhë unë në jetë, edhe këto thojnë që janë konë shumë të lumëtër. Për ata e du shumë halën, e kam si një motër. Edhe kisha thonë që mos më mërzit asë njëherë, e ka dërë në gjithmonë hapër të këna. Oh, tash me këto fjallë më ke emocionu edhe mu. Në ka edhe mu, edhe saherë që t'vjenë, thot, ty t'ka motor, ty t'du shumë, t'ka motor, një që nërë, më thot. Ku jeton Halla? Halla jeton në Belgjikë, por në pushime vjenë në Kosovë. Edhe kur të shta jo këtu, unë ndina shumë ma mirë. Përshka për kraje saj që ka. E du shumë. Do shta pse është e vetëmja, e ki një halë të vetëme. A e din halë asa shumë e dënde? Nuk e di. A ja ke shprej në i herë? Jo. Po me onë të kësaj rubrike, ta është momente për mja shprej. Në qofë se të pysu në ty se ti qëfar dëshire dënda ty me të realizu, a ke ndo një, apo të mjafton vetëm mja realizu personave tjerë? Mue... Unë i kam të realizu me gjitha nga babi dhe nga mame, që kam përkraje nga ta shumë. Kisha dash vetëm të dëshira që i kam për njerëzit e tjerë me mi plëcu.
Për vete nuk don asgjë? Jo. Ok, ma mu po m'pëlqen shumë modestia jote dhe po m'pëlqen shumë se ke dashurit madhe. Në zemrën tane kanë vend shumë persona. Edhe ti ndihesh i lumtur kur tjerë ti shetë lumtur. Unë nuk po zgjate më shumë, po e përfundojmë këto bisedën edhe po mendojmë se qysh me realizu dëshira që i ke për të tjerët. Sot erdhi koha që dëshirat e saj të realizohen dhe Brenda është gati për të takuar me të. O Ema, qysh Ema? Përshëndetje. Përshëndetje, qysh po ndihesh? Shumë mirë. Florina, përshëndetje. Si je? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë, faleminderit. Me qaf kemi ardhë sot sepse kemi me realizu dy befasi shumë të bukura. E para për hallën, mandej për babin. Po, Florina, sa ju ka desht kua? Je konë shumë angazhu me këtë javë? Po, me thonë drejtën, kam qenë shumë angazhuar, mirë po, duke pasë në dëshiren e madhe temës për t'ju ja bërë disa surpriza, njërëzit dashur që i donë kjo shumë, edhe vendosa që ta përkrojnë në gjithë mënyrë. A t'ka marrë ko kjo përkroja dhe përgaditja për Emën? Po, normal, m'ka marrë ko, po... Po, është bo me shumë qef edhe me shumë dëshirë. Qysh me ndonë që ka me pritë kunata jota? Mendoj se ka me pritë shumë mirë, do të befasohet, sepse nuk ka pasën asë edhe një herë të vetë më kësiloj surprize për të. Kështë që... Unë nuk po t'lo pa t'pyqë se qysh janë raportet e juja si kur dy kunota. Në raportet i kina shumë të mira, si kur me qenë motra, jo kunota apo motra. Kalujem shumë mirë. Kjo gjë u po nga Ema, sepse mos t'i kishë po si raportet e mira dhe Ema nuk e kishë gjithë halën e vetë për një befasia, apo jo? Po. E si e ndi që e ka përgjithë Ema halën, kunotën tëne? Me thonë drejten edhe pak ka shumë e dia, sepse Emës për t'ja përmendesh halën, do t'prej këtë thellësisht në zemrën e saj. Edhe pak t'ja përmendesh, asaj lotojnë sytë, me njëherë. Atë ditë kërë e pata intervjistën, jo veç Emës, edhe pse ti ke qenë bra pa kamerës, po edhe ty t'kanë lotu sytë. Qëka t'ka bu mua emocionalisht? Po edhe tash emocionalisht prekem shumë, nuk e di pse. Gjithë si familje e dojmë shumë, e kemi veç një, është një grua shumë e fort edhe nga ka po gjithë dhe për vete. Kemi raporte shumë të mira. Një jetë e kemi të gjithë, pëse mos të kalujem të gjithë mirë me njëri tjetërin. Ne e kemi halën edhe e dojmë shumë edhe e respektojmë edhe ajo nga respektojnë neve. I ka tre vlezër edhe është e vetme. Kështu që kisha dash mi thonë që derën e shtëpis do të ketë gjithë mon hapur. Pa mërësi se nuk e ka nënën, ajo nga ka ne, i ka motrën Emën edhe i ka gjithë. Ne nuk po qajmë, sepse kemi me bo një surpriz shumë të bukur për halën, edhe po ju pësë që aje një gati me vazhdu edhe me shku të shtëpia asaj. Unë mendoj që aja nuk e ka asë një informacion të vetëm, apo jo? Jo. Vazhdoj? Vazhdoj. Hajde. Po që të emocionume? Shumë. A këna ke pritë që kemi marrë bashkë me gani? Jo, nuk e këmë ditë. Kush ke me ndu që ka me marrë? Por jemë në këmë ditë, sigurë se të vjenë. Me të jemë në Kosovë, kemë në herë vjenë. Tone, gjithë më në gjithë, ku të ka ku, atë lirë, sen. Abo, për surprizë nuk e këmë pritë. Jo, e ma e ka një surprizë shumë mirë për ty. Me që tash është vit i ri. Amo, jo, po presim rana, po presim rana. Në rubrikën tem, zakonisht fëmijët përgjedhin disa persona për një befasi, edhe Ema në këtë rast ka përgjedh ty. Ka përgjedh babin dhe ty, dhe ka tregu që ka një lidhje shumë të veçantë me ty, një dashuri shumë të madhe për ty. Shpirti Allahs, falënderit që jam. Edhe unë jam shumë e lotë me ta, së disë. Unë e motër kështu s'kam, më këtë e kam motër. Po, ka tregu Ema, ma ndej ka thonë që Hala është një vajzë vetme, po unë e konsideroj si motrën tem. Ka me prit gjithmonë shumë mirë. Cilat kanë qenë fjalët? Hajde interpretoja Halës që i ke thonë për Halën. Kom thënë që edhe
Pse nuk e ka nënën, e ka deri në gjithmonë hapur tek ne. A doni më oprit me mu qetsu pak, a doni me kalu të dhuratat? Kalu në dhuratat. Okay. Më falënderit tani. Ju përgatit këtë buçet me lule. Faleminderit shumë. Edhe një dhuratë. Uroj që këtë vit të jetë sa më i mirë për ty. Faleminderit Allah. Edhe të ketë sa më shumë shëndet e dashuri, apo? Po. Edhe për hallën pas ke marrë çokoladë. Atë lexojmë? Për qafën si një nën, mban sekrete si një motor, jep këshilla si një shoqe dhe llaston si një gjyshe. Të dua shumë me shumë dashuri, em. Edhe në ty të dua shumë, Allah. Arjeta tash po mendoj që do të më bë pak më e fortë edhe më bën një bisedë bashkë, po. Po vazhdoj. Okej. A ka shumë të prek Ema? Ema për mua është pika e dreptë. Do të thashë është fëmia i parë në fakt. Është fëmia i parë, na mas vdekjes nënës na kanë shumë të rikret. Gzimi i parë që shpjegon Ema. E kam shiju këtë surprizë. E ke shiju, a? Edhe unë e shijova shumë befasin e emës që e patë për ty. Po, shkrimi, a të pëlqej, dhurata, a të pëlqej? Gjithë shka më pëlqej, gjithë ka keshë shumë mirë. A, është dhurata me mirë që e ke pasë në herë në jetën të ndë? Po, kjo është dhurata me mirë. Unë e mësë më kënë ema të shpia vlasnive, këtë jema të mu patasë më shkanë dita. Kënë me pasë një kujtim shumë mirë bashkë? Po, kjo kujtim me i bukur në bashkë. Përveç Emës, unë e kam pas një intervjist edhe me Florinën, kunaten. Dhe nuk i kap shtu pytjes se si është raporti mes jujsh. Raporti mes nesh është shumë mirë, na kalina shumë mirë, së përdi te për mirë. Mande edhe Florina është emocionu kur ka folë për ty? Unë me Florinën shumë i kaloj, na i na shumë të leta me zëti, që shka është mirë. Mesajë këshin me kalu mirë, me ka më këndoshë njënja tjetra, mësë me posi noti u rejtje, kjo. Kunata, duje një sa ma shumë njëna tjetra. A është kjo mesajë më ideal? Kjo mesajë ideal, duje njënja tjetra. Unë ju falenderoj shumë për këtë intervjisë që patëm, për emocionët që i keni ndohë bashkë për neve. Unë me Emën tashkom edhe disa punë të tjera, apo jo Ema? E pas kjo një surprizë bukur. Po, e kemi edhe një surprizë tjetër për Emën. Faktikisht jo për Emën, po për dika tjetër. Unë po e marë Emën, nuk po ju loma shumë bashkë, sepse keni me pas ko të mjaftush me gjatë ditëve në vijem, me qëndru bashkë. Okay, apo në njën Emën? Po, merë në Emën, kërë një punë të na Emën e vena petë onë. Nani. Ok, fanderit. Hajde Emën. Pas emocioneve të bukura që na dhuroi Ema së bashku me hallën e saj, koha është për realizimin e dëshirës së dytë. Ema, na jena shumë afër studios. Tash për pak kemi më u taku me Kreshnikun. A pe bojmë të ditur për shiku se pse kemi ardhë këtë? Brenda, arsyeja pse kemi ardhur këtu është se unë do ta realizoj një këngë për babin tim. Do me thonë, kjo është surpriza për babin. Ti edhe gjatë intervistës që kemi pas, ke thonë që du mja dediku babit një këngë. E sot kemi me bojnë gjizimin, apo? Po. A trokasim dirë sepse Kreshniku po në apratë, unë vetë sa telefonova. Hajde, troketi. What's up? Përshëndetje Kreshnik. Kreshnik, ne kemi bisedu dja për këngën e Emës. Ema e ka një surpriz për babin. Ty tu ka dosh me ndajt zgjut gjatë gjithë natës vetë me realizu këngën që Ema vetëse ka kërku për babin e saj. Sa ke qeni angazhum? Tregon a lodhjen që ke posë mbrëm. Realisht, ne kemi posë angazhime tjera, po kur bot fjollë për plëcimin e një dëshirët një fëmije, si që është puna e Emës, është më kjo është një i vogël realisht i skenës së këngës për fëmijë. E kemi bë të pamundur, kemi ndajtë gjithë natën në Agonin, në stafin e studios RGB. Edhe e kemi realizuar demon, edhe kemi parafruar pa orkestrimin.
e cila do të bëhet akoma më mirë, po tash është vetëm demo version, edhe më që më dol shumë bukur. Ema, sot ka pëlqy kur ta ka dërgu Kreshniku si demo? Më e më ka pëlqy shumë tekste, faleminderit edhe për kohën. Unë kam përzgjedhur Kreshnikën sepse i pëlqej tekstet që i shkruan Kreshniku. Me të vërtetë Kreshniku është një kompozitor shumë i njohur tashmë dhe njihet për tekstet që i bën, tekstet emocionuese sidomos. Sot kemi me realizu surprizën për Bobin, tashti është kuati me ingjizu kënga. Për heshkëll qenë, për heshkëll qenë, babi, je dashuri, je dashuri. Babi, unë bia jote, të them në sy, të them në sy. Brenda ta më përfundova incizimin, besoj se prej dëshirës që kom realizu për babën, prej dëshirës edhe kom kry me shumë kënaqësi. Edhe për atë ke përfundu më shpejt se që e planifikum. Tash kemi me shku na bashkë te babi, a je gati mja tregu surprizën edhe mja këndu këngën që ke përgatit për të? Mhm. Pas shumë angazhimeve në studio, erdhi momenti final, takimi me babain. Përshëndetje zotit Gjelal. Si, a jemi, a ke prit emën vetëm që ka marrë, po? Emën vetëm, po. Sot natë kemi ndo pak prej punës, po nuk ka me konë kjo intervjis shumë e gjatë, po besoj, edhe për emën ja ka vlejtë që e ke lonë punën në gjysmë, sepse po të shumë edhe të veshën me tesha të punës. Por e më jam i gasëm është dhe arë me lëmë punë. Ema, se po qonë? Për emocioneve kam shumë. Se ki emocione shumë? Qka po të bëndë për lotër? Dashuria. Dashuria, dhe me tonë këta janë lotë mirë. Lotë që të regojnë dashurinë e madhe që e ki për babin, apo jo? Po. Ema, sa ta mbledhë dhe shpak vetën? Na kemi me tregu babit se pse sot kemi ardhë këto? Ne kemi ardhë këto sepse kam bërë një surprizë për ty. Edhe e kom përgatit një këngë për ty. Surprizën e parë, kjo është, e kom le me mënu të qelsat për më nga kujtu sa gjithmonë. A mund është më nga alë të zuzot i Gjelal? Bab, ngrëtsin tënde nuk e zëvëndësën as dili. Edhe një dhurat tjetër që është shumë më mirë. Kjo dhurat është për babin tem, për vitin 2023. One kisha preferu me na i ledzu, se po esha një shkrim këto. Edhe unë jam shumë e lidhur me babin, me qenë se jam vetëm një vajzë dhe po shpresoj që unë s'ka mua emocionu. Babi, ato durët e tua që gjak kanë kullu. Babi, që së lo dhe kur të bënu. Babi, që në shpatullat e tua të gjithë dhe nga mbajt. Fëmijë që të pia punët e halët të qajt. Babi, o shtyllë së të pia që me mund jetu në rrit. A thu, a do të mund të shpërblik të një ditë. Babi, je i pakrasëm dhe plot jetë, në çdo moment rezaton respekt. Dashurimi rësi e vlerë në vërtet. Energjit e tua janë të pashtershme, nuk e thënë guru lodha. Dhe Zotit të ka shpërblirë e të ka bekuar me thesarë më të shmuar në botë, duke të dhe një familje të mrekullueshme. Babi, të përëntoj se një ditë do të bëjt të ndjehë shkrenar për mua, për vajzën të ndë të vogël. O krenari e shpirti, gjithë shka do të shpërblej. Mundin lodhjen e djerë se një ditë në brapsh do t'a kthej për babin tim të dashur nga Emma. Qysh pëndijesh? Ok, emocionuar, se kumë pritë për vojzës këtë befasi, është emocione për momentin, jam e lunë të jam krenarë që kam një vojzë që është angazhohet, është e aftë, edhe na mundohemi mja plëtsu kushtet. Shëllë asë ka të ndalë me asë njerë me suksesit e soj.
deri sot. Po, përveç kësaj, Ema e ka edhe një befasi tjetër. Ka përgatit shumë gjona për babin, a? Hajde Ema, cila është befasia tjetër? Që është më e bukura për babin? Babën e kam përgatit edhe një kongë për ty. Ekstra, veç për ty. Edhe kam shprej aty dashurinë edhe lumturinë që kam për ty. Unë e kisha propozu me ja këndu pak babit, me qenë se na kemi shku e kemi ingjizu kongën sot bashk. Ema gjatë gjithë ditës ka qenë shumë e angazhume bashk me neve. Edhe tash po propozoj, me ja këndu pak babit. Ti e gjithë qka për mua, je dashuri, je dashuri. Të dua babin. Babi, babin, të dua, babin. Sa shumë po të prek vajza? Shumë. Vajzat janë i laqë i shpirtit. Ushtë e bazavëncushme, Ema. Në momentin kërë më ngonë shpikaner, nuk ka dhe harmoni fërshëto, se kjo është në angus këtëve ka pak shumë me lafe me sene. Ashtë në bëllësira shtëpisa? Faktikisht. To ishin emocionet të bukra që na i dhuroi Ema së bashku me familjarët e saj, kurse unë për fund dua t'ja uroj vitin 2023, uroj që në shtëpitë e juaj të ketë shëndet, harmoni dhe sa më shumë lumturi, dhe dua t'ju falenderoj pa mas që më keni përkrohur që nga fillimi i kësaj rubrike. Miru pafshim. Jemi kthyer tashmë në studio, në kuzhinë. O të bolë dhe mu, se tash e te prumë, se tash pak. Një ola se te prumë, lirë se qashke ka buve pa mëk, se pi bjanë më lavdu prap një një zitit të lavdu vëqë. Për një me ka buve te për këka shkria. Në boftë mirë. Pak ashtu, pak e djekës ato spesa që kam buve djekës, që për Milutin, qofën një kom do Milutin, që e dënë fort mishin e qofës. Milut, qëre? Qëre. A, është të e gjiru? Jo, është të e gjiru. Miloti, qaj, stash miloti. Okej. Qurave që bu o vlerë, dikon gati 3 ore këna lënë. Do me thonë si për fundim është qur? Qashtu, qur për del po. Për del që është qur. Më basë qije zë më doke. Se bol dere i sashtë e këshirë qishë është qashtë, për më doke që definitisht qurë më fëndë për qëmë. Edhe o bo shumë e shishme. Po më dogët mu s'paku. Okej, të plumë që në duhet. Po edhe pse u bua sheshme, ndështëta që e kemi marinu me kryp gjatë tërnatës. Një ditë përpara, po. Edhe ka tjithë krypën, po, një ditë përpara. Ky ka qenë qelsi i suksesit të cufës. I shies. Qelsi, do me thoni, shies. Po gjdo ushqem, gjdo mesht në përgjithsi, kërkon të pak të në 5-6 orë përpara me marinu. Shikua se dashur, faleminderit shumë që ishit pjesë e Djela Vlen në emisionin e partë të vitit 2023. Faleminderit për përkrahjen që vazhdimisht na keni dhonë. Shpresojmë që të kemi përkrahje edhe gjatë gjithë vitit, sepse nuk do të ndalemi, do të mundohemi që të japim maksimumin tonë. Faleminderit sponsorve që na kanë përkrahë një vetë, edhe vazhdojnë me na përkrahë edhe këto vetë. Faleminderit për Feta, do me thonë që kemi Ajkën, Qumshtin, Pashtetën, Supat, Bora, do me thonë nga Atlantic Group në përgjithsi, pastaj kemi Ujin Rrugove që e pifshi për shnet, ju dëshirojmë shëndet pastaj krejt juve, edhe gjithashtu pijen natural. Se Supa ka qef me bo marketing mirë, li që e pin Ujin, po tash e mere dhe lëngën. Krypa më shtimi. Do me thonë. Okej, falenderimit në fakt mëj madhe shikues dashur ju shkon juve, e nisa me falenderim dhe juve dhe po e përfundoj me falenderimet për ju, sepse ju jeni ata që në mbani në këtë skenë, në këtë studio të Djela Vlen, sepse pa qenë publiku cuf, pa na dosh, pa na përkra, na plasim këtë këtu. Shpesh heru në cufa kemi disa mos marveshje, zënka të vogla, por që janë shumë simpatike, shumë spontane, sepse unë edhe cufa në jetën reale jemi të tilë. Fajmë njërët shumë, unë edhe që e kësha posë që e vëllon e një urem keqë e kuzë që këna këshyren, ju shkof viti mbarë, ju shkof viti amëllë, me shëndet edhe me shumë dashni. Pi meje edhe pi vlerës, edhe pi e Djela Vlen edhe pi atëvës.
Në përgjithësi. Në përgjithësi. Të doja të, du më thonë, falenderimet edhe, du më thonë, dashamirësia krejt që reflektohet në ekran, pa dyshim që është regjia mrapa Jon Kamermana, të cilët shpesh i kemi pjesë të emisionit këtu, sepse shakot keshin me ty të shpesh. Kjo është. Kështu që janë pjesë e jona gjithmonë, gazetarët e Djela Vlen, Blerina, Kaltrina, Adelina. Jemi një ekip shumë i madhë që pa njëni tjetërin, definitivisht nuk mundemi me ja dalë. Pastaj masanina, hajde një gjyëni. Pastaj masanina. Gjyëni qyres. Okej. Qërshia jonë bitorët, është gjithmonë Enilda edhe orkestra ATV-s. E përfundoj me Enilden edhe orkestrën ATV-s, ndërsa ne shihemi të djelen tjetër. Miru ta kofshim!